Sëri së bashku këtu na dy CNN për të startuar një ditë e re, e cila shpresojmë të jetë e bukur në shoqërinë tonë nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes nga unë Aulona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Salaj, mirë se keni ardhur në program Zonë Zotrin drejt për drejt nga Aba Center në kryeqytet, vim në shtëpitë tuaja. Dhe këto janë disa prej temave që do të kemi sot në programin tonë. Sot në Dita Jonë me kolegun e ekonomisë dhe biznesit Angelo Aruni do të flasim për faktin se shqiptarët shpenzojnë më shumë nga paratë e tyre për ushqim dhe arsim, ndërkohë që qytetarët evropian shpenzojnë shumë për qiranë e banesave dhe argëtimin. Temi e bisedës tonë të sotme do të jetë edhe numri në rritje i grave sipërmarrëse në sektorin e shërbimeve, si dhe shtimi i numrit të grave që marrin kredi biznesi pra krahasuar kjo me meshkujt. Kushti i kombimit të euros në këtë prag sezoni veror do të jetë gjithashtu në fokusin e bisedës tonë, prandaj na ndiqni. Arineta Mula është një alpiniste shqiptare nga Kosova, e cila ka ngjitur disa prej majave më të larta të botës për të ngritur atje flamurin kombëtar dhe atë të shtetit Kosovës. E lindur në vitin 1988 në Pej, Arineta Mula është tani më një ndër alpinistët shqiptare më të shquara, duke provuar se vajzat mund të bëjnë gjithçka. Ajo ka udhëtuar sot nga Prishtina për të qenë pjesë e programit tonë, ndaj ne ju ftojmë ta ndiqni bisedën me të për ta njohur më mirë këtë kampionet të lartësive. Sot në program kemi të ftuar edhe ministrën e arsimit Besa Shahini, me cilën do të flasim për aktualitetin politik një javë para zgjedhjeve vendore. Përveç çështjeve politike, do t'i adresoj ministrit edhe disa pyetje lidhur me problematikat që as arsimi në përgjithësi dhe arsimi i lartë në veçantë. Mirë, pra ja kujtëzuat, këto janë disa prej titujve dhe të ftuarve që do të kemi sot. Natyrisht një grup i tërë këtu, do të kemi shumë për ju, do të lidhemi pas pak edhe me redaksionin e lajmeve për të dhënë edhe blogun e parë informativ, por më parë, zonë zotrin, kjo temë e bisedës nuk është eksaktësisht një pyetje, por hap një debat shumë interesant. Një debat duke qenë se do të kemi të ftuar pak më vonë edhe një grua alpiniste e cila ka ngjitur jo pak, po mund të themi majat më të larta të botës. Kam përshtypjen që ajo, pra plani i Arinetës është që ngjitet në 7 majat më të larta të botës dhe e ka bërë Everestin, që është një nga më të larta. Kam përshtypjen që ka mbetur vetëm një në këtë gjashtë, por s'jam i sigurt për këtë, do ta pyesim pak më vonë sepse ajo është ngjitur shumë në jetën e saj. Dhe duke marrë pikërisht shkak prej saj, menduam po sikur të pyesim, a ka diçka që gratë mund ta bëjnë më mirë se burrat? Po, madje jo vetëm që a ka diçka, se ne e dimë që ka shumë gjëra, do kemi kërkuar jo si pyetje por ta përmendni diçka që ju e dini se gratë e bëjnë më mirë se burrat. Dhe kanë ardhur mjaft komente ndërkohë gjatë gjithë mbrëmjes së dieshme, presim vitet të tjera, do të lexojmë gjatë emisionit sepse janë vërtet shumë interesante dhe përgjigjet e teleshikuesve. Një listë me gjëra kam përshtypjen po. Po, duke qenë grua vetë mbase në këtë rast po ta mendosh të tërë jemi pjesë, nuk jemi të një anshëm, por që gjithsesi u mendoj që gratë mund të marrin shumë përgjegjësi njëkohësisht. Apo mund të jenë njëkohësisht nëna shumë të mira, dedikohen maksimalisht në punën, në karrierën e tyre. Në mënyrë të shumë fishtu aty. Menaxhojnë familjen, domethënë besoj që nuk e di sa do të arrinte një burr vërtet i bënte të tëra këto njëkohësisht. Sepse shumë burra munden, kam përshtypjen. Shumë burra të suksesshëm janë të suksesshëm sepse janë të fokusuar tek karriera e tyre dhe sepse janë të qetë që në shtëpi kanë një grua që i mbështet fort edhe që ndoshta nuk i lë atë barën e shtëpisë etj. Si këto këtu për barazin gjinore, në çfarë? Jo, për barazin nuk jam, me thënë vërtetën jo. Gjithë secili ka pjesën e vet, por disa unë jam për barazin, jam për një trajtshmëri. E shikoj, të barabartë po. Të njëjtë jo, natyrisht që jemi të njëjtë. Gruaja është grua, burri është burr, gjithsesi. Le të mbetet kështu, po. Çfarë mendon Erion Dushi, si thua ti? Le ta pyesim vetë Erion Dushin se çfarë mendon, ose nëse do thjesht përmend diçka që mendon se gratë bëjnë më mirë se burrat. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Edhe unë mendoj se më mirë se burrat e çdo njëri tjetër bëjnë amësin. Mirë. Përveç asaj, të tjerat janë të diskutueshme. Mirë, vërtet është privilegj të sjellësh dikë në jetë. Natyrisht sepse duhet thënë që ka edhe shumë burra të cilët janë baballar dhe prindërojnë shumë mirë, po ajsa edhe gratë. Po mendoj gratë kërcejnë më bukur, ecën më bukur, nëse do fillojmë tash që një listë që mund ta marrin shumë nga gatuajnë më mirë, jo të gjitha, po gatuajnë më mirë në përgjithësi dhe drejtojnë gjithashtu jo keq, kështu që mirë. Thuaj ti këto se ti je përpara, nëse më dëgjon mua nga përvoja, thuaj ti këto. Po, ki parasysh ato takimet e tua, po. Mirë, atëherë të kalojmë linjën përfundimisht për ta thënë edhe informacionet e para të ditës. Faleminderit.
Kolegji zgjedhor nuk pranoi të çregjistrohej nga gara elektorale e Partinë e Unitetit Kombëtar, duke vulosur në këtë mënyrë 30 qershorin si datë të zgjedhjeve vendore. Vendimi 5-0 i kolegjit la në fuqi vendimin e dhënë më herët nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që vlerësoi të pavlerë dekretin e presidentit për anulimin e zgjedhjeve. Përfaqësuesit e KQZ i thanë kolegjit zgjedhor se dekreti i presidentit është akt administrativ nul, i pavlefshëm dhe pas një pasojë juridike. E në lidhje me vendimin e kolegjit reagoi gjatorëve të mbrëmjes kreu i opozitës Lulzim Basha, i cili e numëroi vendimin në vazhdën e veprave të kryeministrit për të kontrolluar të gjitha institucionet e vendit. Parlamentit fasad, prokurorisë fasad, gjykatave fasad, KQZ-s fasad, sot kemi dhe një kolegj zgjedhor fasad, të cilët legjitimojnë në sipërfaqe sundimin autokratik dhe kriminal të Edi Ramës. Me veprimin e tij, kolegji zgjedhor sot provoi edhe një herë se vendimi ynë për të mos hyrë në këto zgjedhje fars ishte vendimi i duhur. Policia e shtetit ka gati planin e masave për shmangjen e incidenteve më 30 qershor. Në ato bashki të cilat kontrollohen nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim janë parashikuar masa shtesë, ku në gatishmëri do të qëndrojnë dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Rreth 7.000 uniforma blu pritet të marrin në dorëzim materiale zgjedhore për procesin e 30 qershorit të shtunën në mbrëmje. Hartuesit e planit parashikojnë që janë qendra të votimit dhe jashtë tyre do të qëndrojnë dhe nga 2 punonjës policie, por për shkak të mungesës së kapaciteteve efektiv nga Tirana do të delegohen me detyra në rrethe. Mësohet se në ndihmë do të vinë dhe efektiv të emigracionit, por edhe të ruajtjes së objekteve. Gjithsej, duhet të sigurohen 5.362 qendra votimi, 90 KZAZ dhe 90 vende të numërimit të votave. Pothuajse 90% e plazheve që administron Bashkia e Vlorës nuk kanë roje bregdetare siç e parashikon ligji. Këtë fakt kanë konstatuar vetë grupet e kontrollit, të cilat gjatë paraditës së dieshme monitoruan thuajse 200 plazhe, nga Zvërneci deri në afërsitë të Pashalimanit. Për këtë arsye Task Forca e Bashkisë Vlorë ka paralajmëruar gjoba deri dhe në mbyllje të aktivitetit për ata që nuk marrin hapa konkret për këtë problem. Vetëm gjatë fundjavës së kaluar janë regjistruar 2 persona të mbytur dhe 1 i zhdukur në plazhet shqiptare. Presidenti Hashim Thaçi paralajmëron për fazë të rrezikshme në raportet mes Prishtinës dhe Beogradit nëse nuk arrihet marrëveshja për njohjen reciproke mes dy vendeve. Kryeministri Haradinaj ndërkohë refuzonte hiq tarifa deri në njohjen e shtetësisë nga ana e Beogradit. Pardyshimi se marrëveshja mund të arrihet këtë vit. Marrëveshja pra ligjërisht obligative në mes Kosovës dhe Serbisë. Por nëse nuk ndodhet të hyjë në një fazë të rrezikshme të këtyre raporteve, të cila edhe mund të destabilizojë jo vetëm raportet tona, si dy shtete, por edhe rajonin. Kaq për momentin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim pas 30 minutash. Themi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e aty. Jam duke marrë në avans të dhënat për motin, kështu që jam përkësuar këtu. Po, mos bëjmë me hile, ta marrim si gjithë tjerët. Jo, e di pse, sepse po e pyesja Tanjën, sot ishte vërtet edhe dje ndar, ka qenë vërtet shumë freskët. Njerëzit ishte shumë i freskët, edhe po e pyesja Tanjën që ç'është ky fresklik? Është pak e çuditshme sepse Jo, kjo ishte. Është pyetje që po bëjnë shumë. Çfarë ka Ishte ndodhur? shumë këndshëm sot, kështu do ishte mirë. Sa duket sepse ishte vërtet shumë bukur. Jo, Ulona, jo për shumë gjatë mëngjeset nuk do të jetë kështu. Do të që sot në mesditë ndjejmë rritjen e temperaturave me 3 gradë, megjithatë për t'i qetësuar të gjithë ata që shkruajnë pafund, nuk ka asgjë alarmante për territorin shqiptar në lidhje me kushtet e motit, të paktën deri nga data 3-4 korrik. Për motutjen ne do të jemi çdo ditë dhe madje disa herë në ditë për të folur për kushtet e motit. Çfarë vlen sot për territorin shqiptar, mot kryesisht i kthjellë, kemi vranësira në ekstremin verior, pra vetëm në zonat kufitare, në shtrirët kufitare të territorit shqiptar dhe kryesisht në veri dhe në zonat verilindore, ku do të ketë edhe sot rrebeshje e shiu, ndërsa pjesa tjetër e territorit shqiptar do të mjaftohet me thjellime dhe vranësira më të dukshme gjatë orëve të pasdites. Edhe shirat e regjistruar dje në disa qytete të zonës së Ulët nuk kanë kapur as 1 milimetër, pra praktikisht Tirana 0.4 mm, 0.6 mm Shkodra, diçka më shumë ka patur Elbasani dhe Berati, ndërsa pjesa tjetër zona malore ka patur shira thuajse të konsiderueshëm. Përse përket temperaturave, e kemi ndjerë që të gjithë që mëngjesi ka qenë freskët, kemi
Deri sot në mesditë vjen kjo situatë pak e këndshme, pasi në mesditë kemi një rritje me 2-3 gradë të temperaturave, megjithatë maksimumin në rang territori nuk e ka përcjell vlerën 33-34, pra 34 pritet në jug perëndim dhe ekstremi veri perëndimor, më pas pjesa më e madhe ulëtërësisht do të jetë rreth 32-34 gradë Celsius, maksimumi sot për zonat malore pritet të shënojë rreth 29 gradë Celsius nga 27 deri në 28 gradë Celsius gjatë ditës së djeshme. Dhe ky është informacioni për territorin shqiptar. Sot pjesa e parë, pra deri nga ora 11 është ende freskët, më pas pjesa e dytë e ditës do të sill atë rritjen e temperaturave, por nuk ka asgjë për të alarmuar për territorin shqiptar, siç e tham, deri nga data 3 korrik dhe më pas absolutisht nuk përsëritet për territorin shqiptar valet e nxehtit të vitit 2015, e cila kanë qenë 20 ditë njëra pas tjetrës me temperatura 33 gradë më e ulta gjatë mesditës, pra në të gjithë territorin dhe deri në 40 apo 42 gradë Celsius, kështu që Mirë. Gjithsesi jemi në qershor dhe besoj janë temperatura të justifikuara deri diku. Mirë, në rregull. Tani kemi dhe se sa të bëjmë, se mund të zhveshësh, mund të heqësh rroba, mund të freskohesh. Ka një farë zgjidhje, kam përshtypjen dhe shikoj shumë njerëz që e përdorin këtë qoftë edhe në pishina, afër apo larg. Kështu që bëjnë edhe plane për të lëvizur në qytet, natyrisht me familjet e tyre, shumë prej jush. Ja dhe një, po themi, paraqitje e trafikut në këto momente për të ndihmuar pak me këto plane. Shohim Tiranën tani dhe dallojmë se ka të gjelbërt në shumicën e rrugëve, zonë zotrin të vetmet ku mund të hasim pakës trafik dhe i përmendim shpejt janë tek nën kalimin Kamës, rrethrrotullimi Shqiponjës diçka, është vajtja dhe kthimi nga kombinati pasi keni kaluar mbi kalimin e Unazës së Re, pra vështirësohet pak ka dëndje të trafikut atje, dhe gjithashtu rruga e Dibrës, e cila nga po themi Selvia e deri në prerjen me rrugën e barikadave dhe lart në zonën ku pritet me Unazën tek tregu industrial dhe qendra spitalore universitare Nën Tereza, ka pak trafik. Shohim edhe zonën e freskut lart, ndërsa zbrisni shënohet me të kuqe, pra atje për shkak se rrugët janë të ngushta. Veç këtyre mund të themi se përgjithsisht ka kalim të lirshëm të mjeteve, bulevardi Gjergj Fishta duket mirë, pak pritje tek semafori kur jeni pranë bibliotekës së lagjes 9, pra në Unaz, drejtuar për nga dalja e Tiranës. Kaq për këtë moment, Tirana duket mirë, e gjelbërt, e qarkullueshme gjithashtu. Shkojmë tani në diçka tjetër. Po, jemi tani tek informacionet sportive, kemi Kris Martiro. Mirëmëngjes Kristi. Mirëmëngjes. Për të na dhënë edhe të parat e kësaj dite të re nga sporti. Pa diskutim do të flasim fillimisht për lajmet që vijnë nga arena ndërkombëtare. Juventusi, Interi apo Atletico e Madridit kanë një rival më tepër në garën për El Said Hussein. Për shërbimet e yllit të kombëtares shqiptare, së fundmi ka interes edhe italianët e Romës. Mbrojtësi kuqezi pëlqejet nga trajneri i skuadrës Fonseca, edhe pse Atletico e Madridit ka ofruar 20 milion euro për Hussein. Pista që e dërgon Shkodranin drejt e Romës mund të konkretizohet. Kjo për faktin se Napoli mund ta shfrytëzojë vlerën e 25 vjeçarit në negociatat për të blerë Manolas, mbrojtësin nga verdhe kuqt e Romës. Ish-lojtari i Skënderbeut Liridon Latifi e ka mbyllur aventurën e tij me skuadrën e Akademia Pushkash në Hungari. Lojtari grumbulluar edhe në disa ndeshje me kombëtaren shqiptare, tashmë do të vijojë karrierën tek skuadra kampione e Moldavis FC Sheriff. Me anë të një postimi në Instagram, kampionët e Moldavis i uruan mirëseardhjen futbollistit shqiptar. Latifi debutoi me kombëtaren shqiptare në muajin tetor të vitit 2017, por pas largimit nga Skënderbeu, karriera e tij u shoqërua nga dëmtime të shumta. Teuta është mundur në miqësoren e dytë të zhvilluar në Bullgari, atje ku skuadra po kryen fazën përgatitore. Ekipi i trajnerit Blendi Shkëmbi u mposht nga vendasit e Botev në shifrat e ngushta 2-1. Goli për Dursakët u shënua nga sulmuesi Progni në pjesën e parë, i cili u treguai sakt nga pika e bardhë. Ky është testi i dytë i Teutës në Bansko të Bullgarisë, ndërkohë që në miqësoren e para të ndaj Karianas, Dursakët fituan me rezultatin 1-0. Të ishin zhvillimet shkurt për këtë hapësirë të parë sportive, do të shohim pas pak edhe ndeshjet e cilat janë luajtur në Kupën e Afrikës dhe në Kupën e Amerikës. Shumë mirë, dakor, shumë informacion. Mirë, zonë zotrin tani shkoa për të parë pak se çfarë ka ndodhur në datën 25 qershor ndër shekuj e vite. Kjo është një përmbledhje që ne quajmë kjo datë në histori, po. Dhe më pas do të jemi me mediat online, pra do të shikojmë se çfarë ka interesante në faqet e para të medjave në këtë mëngjes, kështu që nëse jeni kurioz, na ndiqni deri në fund.
1678, Elena Piscopia bëhet gruaja e parë në botë me doktoratur në filozofi, kur diplomohet nga Universiteti Padovës në Itali. Lindur në një familje fisnike në Venecia, fillimisht kishte kërkuar të studionte për teologji, por nuk u lejua nga kisha, kështu që ajo ju përkushtua filozofisë dhe matematikës. Megjithatë, arritja e saj nuk hapi dyert menjëherë për gra të tjera në shkollat e larta. Vetëm në fund të shekullit të 20, një grua tjetër do të merrte doktoraturën nga Universiteti i Padovës. 1741, Maria Tereza e Austrisë kurorëzohet mbretëresha e Hungarisë. Maria Tereza dhe burri i saj, Francis I Parë, perandori shenjt romak, patën 16 fëmijë, përfshirë mbretëreshën Maria Antoinette të Francës. Pas vdekjes së burrit të saj, Maria Tereza trashëgoi më shumë se 30 tituj sundimi dhe fisnikërie. 1788, Virginia, territori i kolonisë së parë britanike të Amerikës, bëhet shteti i 10 që ratifikon Kushtetutën e Shteteve të Bashkuara. 1950, me një forcë ushtarake prej mbi 100.000 trupash, Korea Veriore sulmon fqinjen e vet jugor, duke filluar në këtë mënyrë dhe zyrtarisht luftën ndërmjet dy Koreve. 1963, lindi ylli britanik i rockut George Michael. Ai ishte këngëtar, kompozitor dhe producent, i cili u bë njohur fillimisht si pjesë e duos muzikore Wham. Ai ishte tepër i njohur në vitet 80 dhe 90 me stilin e tij dance pop, si dhe sukseset Last Christmas dhe Wake Me Up Before You Go. 1991, Kroacia dhe Slovenia shpallin pavarësinë e tyre nga Jugoslavia. 1993, Kim Campbell zgjidhet në krye të Partisë Përparimtare Konservatore Kanadeze dhe bëhet e para femër kryeministre e Kanadas. 2009, përurohet autostrada Rrëshen-Kalimash, rruga e Bashkimit Kombëtar. 2009, Michael Jackson, i quajtur ndryshe mbreti i popit, u gjeti pa jetë në një vilë të marmeqëra në Los Angeles nga një sulm kardiak në zemër. I pagzuar si mbreti i popit, ai njihet si një nga artistët më të mëdhenj të gjitha kohrave. Kontributet e Jacksonit në muzikë, kërcim, modë e të tjerë e kanë bërë ato një figurë globale në kulturën botërore për më shumë se 4 dekada. Në 25 qershor përkujtohet përvjetori i masakrave në Çamëri. Viktimat ishin kryesisht gra dhe fëmijë. Kjo ishte një nga masakrat më të egra të grekëve ndaj popullsisë autoktone shqiptare në luftën e dytë botërore. Mira, ku jemi sërish së bashku, pasi mësuam edhe ngjarjet më të rëndësishme të datës 25 qershor, por rikthehemi në 25 qershorin e 2019 për të parë çfarë ka interesante në mediat online këtë mëngjes dhe për të kuptuar se çfarë ndodh në Shqipërinë tonë dhe jo vetëm. Dhe si për herë ne shfletojmë ose klikojmë më saktë në faqen e a2cnn.com për të parë detytet kryesor. E shikoni në qendër të faqes është kolegji zgjedhor i cili la në fuqi 30 qershorin. Vendimi i kolegjit zgjedhor Meta në konferencë për shtyp sot mëngjes, pra pritet në orën 8 një dalje për shtyp e presidentit Meta, pra pikërisht në këtë mëngjes jemi në pritje dhe natyrisht do t'ja u bëjmë dije. Por ndërkohë në a2cnn.com mund të lexoni edhe të tjera ku me kolegji zgjedhor nuk merr vendime mbi kushtetueshmërinë e një akti. Mund të lexoni ndër të tjera mbrondaku në Durrës, Rama mundi Saliun u dashka të blej vota kundër Lulit. Mund të lexoni gjithashtu rojit bregdetare mungojnë në 90% të plazheve të Vlorës, si dhe zgjedhjet e 30 qershorit, policia angazhon 7.000 efektiv për procesin. Dhe rikthehemi tek deklaratat e zotit Basha për 30 qershorin, plani i Ramës për luftë mes shqiptarëve do të dështojë. Zgjedhjet vendore në Prag, bashkitë zhyten në borxhe. Dhe e fundit që lexojmë nga a2cnn.com, raporti i Bashkimit Evropian për azilin, bie numri i kërkesave, por shqiptarët vijojnë të largohen. Këto dhe të tjera mund t'i gjeni në faqen online të a2cnn.com, mund t'i informoni në çdo moment dhe paruar të shkarkoni në telefonët tuaj edhe aplikacionin e A2CNN. Ndërkohë që ne ecim më tej. Si shumë prej jush kanë bërë tani më, se i shikojmë ka shkarkime jo pak. Atëherë, zonë zotrin tani do të shkojmë tek panorama për të parë disa prej titujve kryesor në këtë të përditshme. Departamenti Amerikan i Shtetit paraemëroi Bashën dhe kryemadhin për dhunën në protest. Kryetaria e LSI-s reagon për herë të parë. Ka qenë pra Monika Kryemadhi që ka folur me Adi Krastër lidhur edhe me këtë thashë them, për quajmë që qarkullon se ka pasur një paralajmërim për PD-n dhe LSI-n. Pra për të lexuar më shumë mbi të, mund të klikoni tek panorama. Ndërkohë 24 vjeçari që llohet me thik nga 2 persona, policia i jep sqarime për ngjarjen, është diçka që ka ndodhur në ditën e djeshme në qytetin e Korçës. Gjithashtu do të lexojmë, a do të kemi përplasje civile në 30 qershor, flet ministri i Brendshëm, kemi informacione për tentativa, është çfarë ai ka thënë.
është një intervistë e tij pra e dhënë për Fevziun në televizionin Klan. Meta, president serioz, Gjek Markaj, pas asaj që i bëri KQZ-ja dhe kolegji zgjedhor, qëndrimi në detyrë do ta kthej në dhe është fjala pra për ta kthyer në një figurë qesharake, siç zoti Markaj gjykon dhe sugjeron që zoti Meta t'jap dorëheqjen. Deklarata se rrezikon burgun, Monika Kremalli e dini çfarë lidhje ka ngjela me Avdulajt, është pra zonja Kremalli e cila bën pyetje lidhur me kritikët e saj në televizion. Ndërkohë, ne do të shkojmë në një tjetër media për të parë se cilët janë titujt atje, mjaft nga panorama për ditën e sotme. Shohim titujt me një tjetër të përditshme. Po jemi tek Mapo dhe titulli kryesor të saj, Gjek Markaj, Meta të dorëhiqet në seri akoma në atë karige, pra dhe vazhdon më tej arsyetimi i profesorit. Ndërkohë Lesha e ruajnë votimet me mbi 10.000 polic më 30 qershor. Mund të thëmë gjithashtu, kryebashkiaku, zgjedhje s'ka, le të futem në burg për demokracinë. Pra në këto deklaratat që vinë në këtë, le të themi, atmosferë parazgjedhore. Basha, vendimi i kolegjit zgjedhor, pjesë e një skenari të trash. Rama, Durrësi do e kujtoj Dakon me respekt dhe admirim. Mund të thëmë gjithashtu tek Mapo këtë mëngjes, a ishte kjo humbje fillimi i fundit të Erdogan, pra është një analizë që i bëhet mbasi Erdogani pra humbi edhe Bashkinë e Stambollit. Ndërkohë Lubonja, më 30 qershor, Rama kalon pragun, fundin e ka si diktator. Alarmi Eurostat rritet me 26% numri i azilantëve shqiptar në Bashkimin Evropian. Natyrisht ka edhe të tjera lajme që mund t'i lexoni duke klikuar në brëndësi të Mapos në këtë mëngjes, ku siç e shikoni, kryesorët vinë nga politika, jemi gjithmonë më afër datës së 30 qershorit, kështu që edhe lajmet pra që vinë nga të dyja kampet janë të pasqyruara në median online. Po ne ecim më tej. Okej, shqiptare.com është e radhës, do të shikojmë disa prej titujve kryesorë në këtë media në këto momente. Sondazhi i GPF në Report TV, 85.7% e shqiptarëve kundër dhunës së opozitës ndaj KZZ-ve. Ndërkohë, 54.4% të shqiptarëve, Ilir Meta ka një sjellje në favor të opozitës. Pra, shamendojnë dhe e treta, si edhe në këtij sondazhi, koalicioni i Partisë Socialiste 56.6%, opozita e bashkuar 37.4%, pra nëse zgjedhjet do të ishin mbajtur. Ndërkohë të tjera që lexojmë tek shqiptare.com, nisma BE SBA kushtet deri në 30 qershor nga një korriku negociatat Meta dhe Berisha jashtë, është çfarë lexojmë tek shqiptare.com. Ndërkohë Rama Durrësi do kujtoj Dakon me respekt dhe admirim. Ndërkohë lexojmë një tjetër titull tek shqiptare.com, reagimi i parë nga Italia pas vendimit të kolegjit, ministri telefonon Ramën dhe Bashën, do monitorojmë zgjedhjet e 30 qershorit. Zbardhet plani i PD-s për të prishur zgjedhjet të dielën, ja porositë e Bashës për demokratët dhe një dokument është çfarë ka në seksionin e politikës. Ndërkohë kolegji rrëzoi dekretin Meta, skeçi i orkestruar. Nesër në orën 8 konferencë, a do të ketë një datë të re për zgjedhjet, është çfarë pyet shqiptarja.com, ndërkohë ju kujtoj se është një konferencë në orën 8 pra sot zotit Meta do të kemi një lidhje me presidencën për fillimin e saj, pak më vonë këtu në Dita Jonë. Eci më tej ndërkohë dhe jemi me të tjera lajme që vinë në këtë rast kemi Java News dhe titulli kryesor të saj. Sondazhi, më shumë se gjysma e shqiptarëve do votojnë në 30 qershor. Ndërkohë mund të lexoni në Java News, Washingtoni, telefonat Ramës, Riker, zgjedhjet në 30 qershor, asnjë hap pas. Mund të thoni gjithashtu vendimi i kolegjit Velia, 30 qershori u vulos nga gjyqtarët e Saliut dhe Ilirit. U bën impresion qytetarëve, arrestohen 2 nën komisar dhe një avokat në Fier. Ministri i Jashtëm italian telefonon në Ramën dhe Bashën, garantoni zgjedhjet e 30 qershorit. Me dos kolegji zgjedhor zohet Ilir Meta fiton 30 qershori. Dhe e fundit që lexojmë tek Java News, fotolajm cilët janë gjyqtarët që po vendosin fatin e zgjedhjeve shqiptare. Natyrisht në brendësi mund të lexoni dhe opinionet që vinë tek Java News në këtë mëngjes, ndërkohë që ne ecim më tej. Okej. Tani shikojmë një tjetër të përditshme shkoa për reporter.al. Diskriminimi dhe burokracitë pengojnë strehimin e familjeve rome dhe egjiptiane, është titulli kryesor në këtë media, ndërkohë skeda e pasurisë së deklaruar për Alketa Nushin bëhet publike, ajo është drejtuese e prokurorisë në Kukës. Kandidat për Bashkinë e Lezhës, Eduard Ndocaj, kallëzon se e kanë kërcënuar, është pra Eduard Ndocaj, i njohur ndryshe edhe si Cowboys, i cili akuzon se është kërcënuar në prag të zgjedhjeve vendore në Lezhë. Kisha ortodokse kritikon përdorimin e kishave në fushat, është një tjetër titull që mbulohet nga reporter.al dhe tjetra që lexojmë këtu. Fitoria e opozitës në Stamboll sfidon autoritetin e presidentit turk, pra kjo nga zona e rajonit.
Mirë, eci mëtej, jemi me një tjetër media në këtë mëngjes, jemi me Monitor dhe me analizat e ekonomisë. Mund të lexojmë këtë mëngjes fatura e lartë vjetore e koncesioneve PPP-t, qeveria po i afrohet kufirit që lajmëron rritjen e taksave në të ardhmen. Mund të lexojmë në këtë mëngjes në Monitor, burrat shqiptar rinë në internet. Gratë, me sa duket i afrohet edhe pak edhe pyetjes që kemi hedhur dhe ne në Facebook, pra në lidhje pikërisht me atë që gratë mbase din të bëjnë shumë më shumë se sa burrat, por gjithsesi kjo ha diskutim. Eci mëtej, vonesat në ndarjen e OSHE, sekretariati, kompanitë ende nuk veprojnë të pavarura. DPSHTR kontroll autoshkollave masa për subjektet jo të pajisura me shenjat dalluese të aktivitetit, pra është Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor, pra e cila ka bërë me dije pikërisht këtë kontroll mbi autoshkollat. Ndërkohë që ne ecim mëtej, projekti tek sheshi Italia, parkim 2 kate nën tokë, rrugë mes rektoratit dhe pallatit të kongreseve. Pallati tek Presidenca, çështja në gjykatën administrative kërkohet shfuqizimi lejes, pra janë këto disa prej shkrimeve, por mund të lexojmë me shpejtësi nga vendi. Serbia paralajmëron kundërmasën ndaj Kosovës për taksën 100%, apo Balluku inspekton punimet në bypassin e Tepelenës të kompensojmë humbjet e kohës në të shkuarën dhe ta përfundojmë para afatit. Dhe fundit lexojmë tek Monitor, Eurostat, numri i azilantëve shqiptar u rit në 3 mujorin e parë, pjesa më e madhe shkojnë drejt Francës. Pra këto janë, me sa duket mendonim drejt Gjermanisë, po shkojnë kanë drejt Francës. Ja një tjetër zbulim që të zgjedhin. Okej, po pak nxehtë këto ditë. Shohim tani tek koha.net zonë zotrin se cilat janë disa nga titujt që vinë nga Kosova. Sot mëngjes ish këshilltarja Haradinaj demërohet jashtëligjshëm konsule në New York. Pra, si pas kësaj media në shkelje të rregullave, Thaçi i rikthehet korrigjimit të kufive, është një ripërmendje pra e kësaj teme e cila duket sikur u shua për ca kohë nga mediat kosovare. Gjyqtarët e njëjt administruan nga gjykimi dhe dënimi Emin Beqirin dhe Sali Mekajn, është tjetër titull pra që do të gjeni tek koha.net sot mëngjes. Ndërkohë, Gjakova tregon se kur e kuptoi se do të jetë medaliste në Minsk, bëhet fjalë për sportisten kosovare pra, cila ka emrin Gjakova. Atë që s'po e bën politika, po e bën sporti, thot Kuka, gjithashtu kjo pra nga lojrat evropiane në Minsk dhe fundit që lexojmë tek koha.net është Has Kuka, mandati i kaluar i dha 76.000 euro për arkivin elektronik që s'ekziston, ja ku u zhdukën 76.000 euro. Mirë, kalojmë tani nga Kosova në Amerikë, jemi tek CNN dhe media ndërkombëtare pra për të parë çfarë ka në faqen kryesore të CNN këtë mëngjes. Shumë shpejt, zonë zotrinj, disa prej titujve që ofron CNN, kryesorja pra në të majtë të faqes, janë mësimet e nxëna nga rrëzimi i dronit amerikan. Kjo është mbi Iran, pra, e keni parasysh se ndodhi disa ditë më parë rrëzimi i këtij droni atje. Gjithashtu lexojmë që në zbulimet shkencore shihet se janë disa prej medikamenteve të zakonshme që përdoren ato, cilat mund të rrisin riskun për dementia tek njerëzit. Historia tragjike e një vajze indiane e cila gjeti vdekjen pranë kufirit të Meksikës me Shtetet Bashkuara të Amerikës në tentativë për të bërë një emigrante në këtë vend, pra, është gjithashtu e mbuluar në qendër të faqes së CNN-it. Ndërkohë në krahun e djathtë, Meghan dhe Harry janë në akuzë publike, jo ligjore, se kanë shpenzuar rreth $3 milion amerikan nga taksa paguesit britanik për të rirregulluar njërin nga shtëpitë e tyre, pra, si princ dhe dukesh. Ndërkohë Bill Gates ka bërë me dije se cili ka qenë gabimi më i madh i karrierës së tij dhe unë mund t'ju zbuloj se është fakti që Microsoft nuk ndërtoi rivalin e iOS-it, pra sistemit të software-it për telefonët celular që e bëri Apple-in kaq fuqishëm. Rivali është ndërtuar nga Google dhe quhet Android, por Microsoft do të kishte dashur, Bill Gates do të kishte dashur, të kishte qenë ai dhe Microsoft që e ndërtonin një sistem paralel me të Apple-it dhe nuk e bën. Ndërkohë, gjithashtu janë, nëse mund të klikojmë këtu, është shumë e bukur. Këta janë lista e vendeve në qendër të faqes, nëse klikojmë tek tempulli që ndodhet atje, lista për vitin 2019 e vendeve që do të pranohen në UNESCO. Jo, në qendër të faqes së CNN-it, tek tempulli, mund të klikojmë mbi tempullin atje për të parë listën e këtyre vendeve. Ky për shembull është një vend ku migrojnë zogj në Kinën Jugore, dhe ndërsa ky një tempull në Myanmar, i cili do i bashkohet pra listës monumenteve botërore që UNESCO do t'i mbrojë, e duket sikur është shumë interesante. Ndërkohë kjo është në Mbretërinë e Bashkuar, njëri ndër teleskopët
origjinale atje që është ndërtuar që në vitin 1945, e sot përbën, po themi, nëse shkojmë më tej, kjo është interesante, është një rrugë alpine në Austri, me gjithë panoramat që ajo shfaq, por kjo shihet si një trashëgimi botërore tani më sepse mbart bukuri të rralla. Ndërsa në pyjet midis Çekisë dhe Gjermanisë do të shikosh gjurmë të minierave, të cilat kanë ekzistuar atje prej 800 vjetësh. E mund dallosh aktivitetin minerar, po e quaj, të njerëzimit në kushte, po themi, të kazmës dhe të thasve dhe deri në ditët tona, por janë pyjet midis Çekisë dhe Gjermanisë. Shumë interesante, duket sikur vëllezërit Grimm kanë marrë frymëzim nga këto pyetje. Ndërsa kjo është në Bahrein dhe janë dunat atje, cilat marrin të ngjyrë të jashtëzakonshme dhe janë shtëpia e varreve të lashta, të cilat vizitohen në këto fusha, pra, mund dallosh atje. Ku njerëzimi ka ekzistuar prej vite. Dhe kjo është e fundit që shohim, është nga Spanja. Është në Gran Canaria, pra, dhe njëra ndër spektaklet e qiellit në një natë. Kam përshtypjen ajo është rruga e qumshtit, ndoshta, ose Andromeda. Shumë e bukur. Duken gati sikur janë manovruar me filtra apo me Photoshop, por në fakt janë foto të vërteta dhe mbase për këtë e kanë edhe vlerën dhe bukurinë e tyre. Mirë, ndërkohë ne shkëputemi për pak dhe më pas do të jemi si çdo të martë me temat e ekonomisë, do të jemi me kolegun Angelo Arunin për të trajtuar disa tema interesante. Do të flasim ndër të tjera edhe për këtë rënje të euros, nëse si paraqitet euros, cilat janë perspektiva, sepse gjithmonë përpara sezonit turistik ka luhatje, por të shikojmë nëse këtë vit zakonisht bie në ver sepse njerëzit sjellin euro kur vinë emigrantët dhe turistët. Sepse euro na ka befasuar gjatë vitit dhe të shohim se nëse edhe tani nuk e di, por natyrisht nuk jam vetëm këto tema që do trajtojmë me Angelo mbas pak, rikthehemi këtu në Dita Jonë. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, tani për të folur për ekonominë, siç Aulona na tha pak më parë, çdo të marrë këtu me ne bashkohet edhe Angelo Haruni për të folur pikërisht me këto lloj temash. Angelo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Angelo. Në fakt do ta prekim pak më vonë se e lajmëruam edhe gjatë përpara se të ndajemi për këtë punë euro, sepse jemi gjithë kurioz, po dalëm në fund të emisionit, të bisedës, sepse kemi tema interesante. Për çfarë shpenzojnë më tepër shqiptarët? Janë di që ka dalë një studim Instatit bashkë me Eurostatin, pra bëhet një lloj krahasimi. Pjesa më e madhe e shpenzimeve tona bazohet pikërisht tek ushqimi, te mbjetesa. Ndjekim kronikën, sepse pikërisht për këtë Angelo ka përgatitur një kronikë dhe pastaj vazhdojmë me komentet bashkë. Shqiptarët shpenzojnë më tepër për ushqim se kudo tjetër në Europë. Të dhënat e fundit të zyrës europiane të statistikave tregojnë se ne shpenzojmë më shumë për nevoja bazë si ushqimi dhe qiraja, që zën rreth 55% të buxhetit, duke lënë shumë pak mundësi për luks dhe argëtim. Shqiptarët kanë më pak mundësi për shpenzime që lidhen me restorantet e hotelet, veçjet dhe argëtimin, edhe krahasuar me vendet e rajonit, dhe kjo duket se shpjegohet me çmimet e mallrave dhe shërbimeve. Ushqimi, pijet alkolike, strehimi, mobilimi dhe komunikacioni kanë një kosto më të lartë se kudo tjetër në Ballkan, madje ky i fundit është edhe më i shtrenjtë se në Bashkimin Evropian. Nga ana tjetër, një vend turistik si Shqipëria ka kosto më të ulta për restorantet, argëtimin dhe transportin, edhe krahasuar me vende që këto industri kanë ndjeshëm më pak të zhvilluara se ne. Kostoja e jetesës në Shqipëri është e lartë në raport me të ardhurat, ndërsa sipas Eurostat, rritja e fuqisë blerëse është edhe më e ngadalta në rajon, pavarësisht rritjes ekonomike mbi 4%. E pra, me sa duket 55% e buxhetit ton shkon për gjëra bazike, për ushqim, ndoshta edhe për qerat banesave, apo jo Angelo, duket që jemi akoma në atë nivelin e bazik të jetesës, apo jo, sepse shpenzojmë pak për të argëtuar, për të lëvizur. Si shikon këtë raport? Kjo është ideja, si e interpretojnë ekonomistët këtë? Se pyetja është ndoshta ne ha më mirë, se sa të tjerët duam të shpenzojmë më mirë sepse japim vlerë ushqimit, apo thjesht jemi të varfër dhe kjo bën që shifrat dalin ashtu siç dalin? Pikërisht është kostoja e jetesës e cila justifikon këtë lloj ndarje të buxhetit të Shqipërisë. Sa kemi ne mundësi të përballojmë shpenzimet e tjera, sa buxhet kemi ne në dispozicion, dhe me ato që merr një familje sot, mesatarisht 71.000 lekë bruto, pjesa më e madhe 44% shkojnë për ushqim. Duhet të themi që në ushqim nuk përfshihet vetëm ai pazari që ti bën fillim të muajit apo gjatë ditëve, përfshihen edhe kafet, përfshihen të ngrënat jashtë kur je në punë, përfshihet kjo rrezë totale, do të thotë që na sjell në këtë shifër. Ndoshta dikujt mund t'i duket normale, por kur bëjmë krahasim me vendet e rajonit dhe shohim që e kanë një 10% më të ulët se ne, atëherë
ngrenë pyetje që diçka nuk shkon në këtë. Cila ishte shifra, Angelo, e të ardhurave mesatare që llogariteshin për një familje? 71.000 lekë për njësi ekonomike, që mund nisi nga 3 antarë deri në 4, 5, deri në 8 antarë në zonat ndryshme. Po minimumi është 2, po themi një çift që do të kishin 2 paga për 71.000 është edhe 44% e kësaj shkon për ushqim. Për ushqim. Po mendosh janë minimumi 2 veta, që të hanin, po themi 44% e 71.000 nuk është më shumë se sa 30.000 lekë, po themi, të reja. Dhe krahasuar kjo me europianët, për çfarë shpenzojnë ata më tepër? Europianët shpenzojnë më tepër, sigurisht edhe aty shpenzimi për ushqim zë një pesh, po zë një 20%, nuk zë 2 fishin si tek ne. Ata shpenzojnë më tepër për akomodimin, pra për qeran, ujë, drita, për shkak sepse një pjesë më madhe e tyre jetojnë me qera, ndërkohë që Istata nxjerrë që 99% e shqiptarëve kanë shtëpitë e tyre. Gjithashtu, europianët shpenzojnë më tepër për transport, për shkak se u duhet lëvizje në distanca më të gjarta, me makinat e tyre, transporti publik është gjithashtu më i shtrenjtë. Transporti publik ekziston? Po, pra, është zgjidhje shumë. Jo, po mendoja transportin ndërqytetës, tek nëse, okej, për transportin urban, po themi ka, po. Ata përdorin trena për të shkuar në punë, ne nuk i kemi këto lloj transportesh aq të fuqizuara sa se me qef do ta bënim nëse do të ishte diçka. Në fakt, Instat kur i mat këto dhëna, kur bën këto anketa, merr kampion nga i gjithë Shqipëria. Do të thonë, dhe ky kampion shpesh përfundon më tepër në zona rurale, përfundon më tepër në qytete në rrethet e vendit sesa në Tiranë. Ndërkohë që në Tiranë do të kishim një komplet situatë tjetër të shpërndarjes së buxhetit, që cilët ne nuk e kemi, por do amenconim që qeraja do zinte një pjesë shumë më të madhe. Do amenconim që transporti zë një pjesë më të madhe. Ndërkohë që ajo që është qetësuese me këto dhëna që ne kemi, është që ne një vend me arsim dhe shëndetësi falas, shpenzojmë më shumë se në gjitha rajonet apo edhe se në Europë për arsimin dhe shëndetësinë. Për këto dy. A këto janë në dy ledhime? Ne shpenzojmë diku tek 3.9% për të dyja, ndërkohë që do të ishte 2.8%, madje 1% në disa raste për shkak futen kostot e ilaçeve, futen kostot e librave, futen kostot e fletoreve dhe gjithçka tjetër. Se mos e interesante për shëndetësinë që është proklamuar si një gjë falas. Tek arsimi kam përshtypjen që disa shpenzime pranohen dhe pastaj, se kjo është interesante dhe ishte edhe pjesë e gjërave që po lexonim dje lidhur me këtë temë, që arsimi nga ana tjetër është një tjetër zë po themi vend në buxhetet e shqiptarëve. Kjo mua m'pëlqen, me thënë drejtën, edhe pse mund të bjerë në kundërshtim me arsimin falas, po gjithashtu tregon që ka një lloj interesi nga familjet shqiptare për të investuar tek ardhmja e fëmijëve tyre, për të investuar në arsim. Po, se nuk është për shembull që shqiptarët investojnë në, po themi, në ushqim dhe në plazh. Jo, është ushqim dhe arsim. Apo jo. Po, gjithashtu do të thonë që një pjesë e mirë e studentëve që vinë në Tiranë, të paktën në vitin e parë të cilit studimeve tyre varen tërësisht nga familja. Për ato të ardhurat që përfitojnë për të paguar shkollën, për të paguar konviktin, për të paguar ushqimet, të gjitha. Kështu që kjo nuk do është normale nëse krahasojmë me vendet europiane, të cilët i quajnë si njësi ekonomike më vete, të themi. Pra je i pavarur, merr një kredi për studimet edhe të takojnë ty të gjitha, ndërkohë që ne e faturojmë familjeve. Edhe ajo është shkreta. Edhe merr një kredi për studimet dhe pastaj e paguajnë gjithë jetën, siç është sigurisht bare familjes, shumë e vërtetë. Shtrenësia e arsimit të lartë. Mirë, pra këto ishin disa nga të dhënat që dilin nga Instat, krahasuar edhe me vendet e Europës, që siç pam ka mjaft ndryshim. Megjithatë është një tjetër temë interesante, sepse shifrat tregojnë gjithashtu që është rritur dhe numri i grave sipërmarrëse. Në fakt është rritur me 1% të vogël. Në 10 vjet, gratë që kanë sot një biznes, i cili është aktiv në Shqipëri, ka arritur nga 24% në rreth 25%. Pra është një përqindje shumë e vogël, që do thotë që ka një mundim, ka një përpjekje, po ndoshta nuk janë të suksesshme këto bizneset e grave. Ku bazohen për ta thënë këtë? Tek shifrat e bizneseve të reja. Kur ka një flitet për bizneset e reja që kanë 9 vjet që janë hapur, gratë kanë një peshë më të madhe. Shkojnë diku te 1/3 e bizneseve totale. Ndërkohë që një pjesë e vogël e këtyre bizneseve dështon dhe përfundon te kjo shifër 25% që ne jemi sot. Domethënë kur janë biznese më të konsoliduara, pra gratë tentojnë, e marrin për shumë sipërmarrje, po themi fillimisht, por mirë, okay, edhe ambienti është i vështirë. Besoj që nuk është dhe shumë në pra favor. Pra 25% e të gjithë bizneseve janë
të drejtuara nga gratë, është kjo shifra, pra 75% në biznes po quaj janë burra dhe 25% janë gra. Dhe kjo është një rritje me 1%. Me 1%. Ndërkohë janë edhe gratë të cilat marrin edhe kredi apo jo përsa i takon edhe krahasuar me shkujtpaktë në këtë periudhë. Po, në fakt roli i pjesëmarrjes në ekonomi matet me këto lloj indikatorësh. Pra, veprimtaria në biznes, marrja një kredie, gratë janë rritur ndjeshëm. Nëse kemi vetëm një rritje me 1% të pjesëmarrja në biznes, kur vjen puna te kredia, mund të kemi rritje mbi 20% në dekadën e fundit. Është rritur ndjeshëm pesha që ato kanë në sistemin bankar në vend, por duhet thënë që arsyet për se merren kredit. Kur vjen puna te gratë, pjesa më e madhe marrin kredi për konsum. Që thot kredi për të përballuar jetesën, kredi të ndryshme. Ndoshta një kredi për shtëpi tek tuk, për biznes shumë herë më pak. Çfarë lloj biznesesh janë këto që gratë hapin? Diçka mbi natyrën e ku janë orientuar gratë që janë në biznes? Po, janë të orientuar thojse tërësisht tek shërbimet. Që do të thotë që nga lokalet deri tek tregtia, një parfumeri, një rrobaqepsi kryesisht. Pra këto janë ato bizneset kryesore. Pra rrobaqepsi që do të shërbente, po thënë. Rrobaqepsi, parukeri, trajtim me thonjë, çdo lloj shërbimesh bazike ndoshta të orientuar edhe tek vetë gratë. Janë edhe biznese të cilat hapen më lehtëshëm, edhe gratë mund ta gjejnë veten më të përfshira dhe pastaj të shikojnë edhe përfitimet më shpejtë, se sa të hapin, nuk e di, një ndërmarrje të madhe apo gjëra të kësaj natyre, duhet thënë që nuk është e lehtë për një grua që të guxojë ndoshta edhe kaq shumë në sipërmarrje. Po të paktën këto janë gjëra të vogla të cilat i ndihmojnë shumë nga ata, të cilat edhe duhet të përballojnë me shpenzimet e familjes, të rrisin fëmijët. Është vërtet, ka shumë gjëra. Dhe gratë mund t'i bëjnë shumë mirë madje. Me që jemi këtu, kujtojmë pak edhe pyetjen e ditës, sepse jemi në këtë temë. Nuk kemi pyetje për juve sot, por kemi një ftesë, zonë zotrin, që të përmendni diçka që vajzat e bëjnë më mirë se sa djemt apo gratë e bëjnë më mirë se sa burrat. Çfarë mund të jetë kjo? Shumë çka është një përgjigje që shumë biznes, mbase mund të bëjnë shumë mirë edhe absolutisht. Shiko, dhe le të flasim, ka shumë gratë të suksesshëm në biznes, gra në sektorin e bankave, gra në sektore të ekonomisë që komandojnë respekt, që realisht duket se dinë se çfarë po bëjnë, edhe më mirë se shumë nga kolegët e tyre meshkuj, kështu që ne e dimë si fakte, nuk është një gjë që ende kërkojmë të dimë nëse mund të ndodhë që një grua ta bëjë, po gratë mund ta bëjnë dhe e kanë provuar. E vërtetë, shumë e vërtetë. Mirë, dhe jemi në pikën e fundit të këtyre temave tona ekonomike, jemi tek euro, Angelo. Gjithmonë e dim shumë mirë që në këtë fazë 220.000 familje shqiptare. Në këtë fazë para sezonit veror, gjithmonë ka është tendenca që ne themi vinë emigrantët, euro ulet, po ndërkohë euro ka filluar të ulet prej kohësh. Do të vazhdojë të ulet akoma apo jemi në limitet si çfarë parashikimi? Jemi në efektin e dy pritshmërive. Ose më të bjerë. E para është fluksi turistëve, fluksi emigrantëve, të ardhurat që ata sjellin në ekonominë shqiptare. Dhe pjesa tjetër është një fakt interesant që pritet deri në 30 shtator, të gjitha kompanitë që kanë fitime të grumbulluara të pashpërndara për gjatë këtyre viteve duhet që t'i shpërndajnë ato tek aksionerët, pra në formën e dividendit. Pse? Sepse qeveria në paketën e fundit fiskale mori një mas që ky tatim i dividendit nga 15% të uli në 8%. Por, ky reduktim i ndjeshëm i kësaj takse do të bëjë me kusht që të gjitha fitimet e pashpërndara të grumbulluara ndër vite të bëshin deri para datës 30 shtator. Pra, janë një sër kompanish, sidomos të huaja, të cilat kanë rezerva të mëdha që llogariten mbi 1 miliard euro, të cilat do të rriqen nga tregu shqiptar, do të konvertohen në euro, pra duke rritur kërkesën për këtë valutë, dhe që do të bëjnë rrjedhimisht në forcimin e euros në treg. Pra, do t'i presim të dyja, nuk dihet se kush do të ndodhe para dhe kush do të ndodhe dyta, por të paktën agjentët e këmbimit valutor janë duke balancuar vlerën e euros në këto ditë pikërisht për shkak të këtyre pritshmërive. Aktualisht është euro në 121.8 lekë, ka një rritje të vogël nga 121.6 lekë që kishte rënë javën e kaluar. Sigurisht do të thonë që këto janë dhëna zyrtare të Bankës së Shqipërisë, ndërkohë që kur shkojnë një dikush në zyrat e këmbimit valutor mund të presi edhe një euro 921 lekë, 920 lekë. Mund të shkojë edhe më. Përmendni shifrën në fillim mbi numrin e familjeve shqiptare që prekeshin nga luhatjet e euros, sa ishte? 220.000 familje shqiptare, sipas Bankës së Shqipërisë, që përfitojnë remitanca nga jashtë. Dhe këto janë ato kryesore të prekura nga luhatjet e euros. Këto ndikojnë diçka shumë apo pak
ku ndikon diçka sepse u vjen një lloj ardhure apo e gjitha ardhurat atyre në euro. Por nëse janë 221.000 dhe po marrim këta familje, po marrim mesatarisht 3-4 vetë për familje, gati 1 milion shqiptar, po themi që ndikohen drejt për drejt nga kursi i përditshëm. Patjetër. Shumë veprime edhe dhe janë anë humse, duhet të thënë. Dhe duhet thënë që ato nuk e kanë mundësinë që të grumbullojnë të ardhura për të pritur që euro të rritet, sepse këto shpenzime një pjesë e madhe, 50% i takojnë për ushqime, për ilaçe të kësaj natyre. Pra gjyshi duhet i thyej eurot, po themi, një javë. Nuk mund t'i mbaj që të presi që të rriten një ditë sepse s'ka me se të paguaj ilaçet. Okej. Faleminderit Angelo. Faleminderit Angelo. Najsi si gjithmonë. Është Angelo Aruni, zotrin që na informon mbi tema e subjektet të ekonomisë që hasim këtu në Dita Jonë, një herë në javë, takojmë të martave Angelo në 7:30. Kaq për tani është koha që takojmë kolegun tjetër, Erion Dushin, i cili do të na informojë. Ky është bloku i dytë informativ për ditën e sotme. Dhe duke qenë se jemi tek informacionet, ju kujtojmë që jemi edhe në pritje të një konferencë përshtyp të presidentit Meta, jemi të tërë kurioze për çfarë arsye presidenti do zgjohet kaq herë Tani shko për vend bastet, zonjë zotrin, tani vjen bastet se çfarë do të thotë Meta sot. Vërtet, shikojmë se çfarë do të ketë interesante. Megjithatë, le të marrim të tjera informacione, lidhemi sërish me studion e lajmeve me Erion Dushin, e kemi atje. Erion, linja për ty. Faleminderit. Kryeministri Rama mblodhi kryesinë e Partisë Socialiste për të dhënë porositë e radhës për zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Nga burimet e brendshme është mësuar se Rama ka kërkuar një proces me standarde, respektim të kodit zgjedhor, administrim korrekt dhe dokumentimin e çdo incidenti të mundshëm gjatë ditës së zgjedhjeve. Kush prek dhe manipulon votën do të përgjigjet para ligjit, ka deklaruar kryeministri. Për sa i përket fushatës, ajo do të vijojë deri ditën e premte dhe Vlora do të jetë qyteti ku do të mbahet takimi përmbyllës. Por partitë e opozitës nuk do ta njohin 30 qershorin dhe paralajmërojnë se do të pengojnë procesin. Vendimi u mor pas mbledhjes së krerëve të partive opozitare në drejtimin e Lulzim Bashës. Javë do të kulmojnë në protestën popullore, në një raport krejt ndryshëm me mediat. Ne do shkojmë të përballemi në çdo cep të Shqipërisë me këtë jundën e re politike, quajni si dushin, vërni çfarë do lloj emri. Ne këto zgjedhje nuk i njohim edhe herë, me datë 30 nuk do të ketë votime. Kemi shumicën e shqiptarëve me vete, jemi të qetë që po bëjmë gjën më të mirë për Shqipërinë që po kalon një fazë pa precedent. Më 4 korrik, parlamenti do të votojë për ngritjen e komisionit hetimor për presidentin e Republikës. Deputetët e komisionit të ligjeve i hapën dritën jeshile kësaj procedure që i paraprin dhe votimit final për shkarkimin e Metës. Unë po mbaj anën e Ilir Metës, po sepse mua më duket që kjo procedurë shkarkimi është një lojë politike që ju po bëni. I dashur Ralfi, dekreti presidentit nuk është vllaztik për të mbathura, që mund të hapet sa herë dhe sa duhesh. Në këtë situatë, ngritja e gjykatës kushtetuese ishte në vëmendjen e ambasadorit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka, i cili zhvilloi një takim me kreun e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvorani. Përmes një mesazhi në Twitter, Soreka tha se takimi kishte për qëllim përditësimin në lidhje me fazën finale të punës së Këshillit mbi përzgjedhjen e kandidaturave për gjykatën kushtetuese dhe inspektorin e lartë të drejtësisë në kuadër të reformës në drejtësi. Është thelbësore, thekson ambasadori Soreka, që gjykata kushtetuese të jap funksione në një kohë sa më të shkurtër. Numri i shqiptarëve që kërkojnë azil në një vend të Bashkimit Evropian ka ardhur në rënje, megjithatë sërish ka largime të konsiderueshme. Në raportin vjetor të Agjencisë Evropiane për monitorimin e kërkesave të azilit në BE, Zvicër dhe Norvegji, shqiptarët gjenden mes 10 vendeve me numrin më të lartë të aplikimeve për vitin 2018. Përgjatë këtij viti, shqiptarët kanë synuar kryesisht vende të tilla si Gjermania, Belgjika, Franca, Holanda, Britania, Suedia dhe Greqia. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim. Faleminderit Erion. Dhe këtë dëgjuat zonë zotrin, Erion Dushin në blokun e dytë informativ këtu në Dita Jonë. Tani është koha, shikojmë pak se si do të jetë moti për Evropën. Duhet i keni parë lajmet, nëse i keni parë në A2CNN, keni parë që në Francë 41 gradë, po thonë ata, është vallë e madhe. Por shikojmë se ato Tanja Porja sot mbi këto valë të nxehtë që kanë përshkruar edhe kontinentin evropian. Shpjegona. Në fakt, do dojnë nga regjia nëse e stopojmë vetëm këtu këtë imazh, sepse kjo është informacion, është kryefjala, pra nuk kam të flitet në Europë për Brexit apo për
kush do ta zër. Pra motin sa duket. Po patjetër, valja e të nxehtit, pasi është një valje të nxehtit, domethënë nuk është se është shumë e shpeshtë, flitet që kjo valje të nxehtit është po aq e fortë sa ajo e vitit 2003, që në fakt në historinë e matjeve dhe të regjistrimeve, ajo e 2003 është edhe më fatalja, sepse ka shkaktuar rreth 70.000 humbje jetë njerëzore në të gjithë, jo vetëm në Europë, por edhe në pjesë të lindjes së afërt. Konkretisht, presim që sot të kemi zona problematike, pra vetëm zona të izoluar problematike, kemi në Poloni, Gjermani, Francë dhe Spanjë, por vetëm në zonat të izoluara do të arrihet 40 gradë, ndërkohë ditën e nesërme, ku nivelet të nxehtit, vlerat më të mëdha, më të larta termike. Kjo vishnje e thellë, po, është nga Afrika dhe shkon deri lart në Danimark, po shikonin po. Ngjitet deri lart në Skandinavi, por ne kemi vetëm imazhin ku shënohet 40 gradë dhe të mërkurën, pra sot kemi në disa zona të Europës perëndimore ku do të ketë 39-40 gradë, ndërkohë të mërkurën kemi një pjesë të madhe të Polonisë dhe Gjermanisë ku shënohet 40 gradë dhe në disa zona të izoluara. Më pas, të enjten dhe të premten, spostohet Franca, pjesa më e madhe e Francës dhe jo vetëm, shpëton vetëm një brezi perëndimor i Francës dhe i Spanjës, pjesa tjetër ka 39-40. Të premten dhe të shtunën kemi mbi 41 gradë. Presim që të shkojë 42 patjetër, por mund të shkojë dhe 43 apo 44. Kjo në zonat lindore, po. Në zonat lindore, pra në gjithë të shtrije lindore, dhe do të theksoj që janë pikërisht zonat, pra brigjet e mesdheut, pra brigjet mezetare të Francës, por edhe të Spanjës dhe kryesisht zona e Katalunjës, pra këto janë dhe zona e Marsejës deri lart në Lyon, pra e gjithë kjo zonë këtu do të shënojë temperatura mbi 42 gradë, kjo të premte dhe të shtunën. Ti thua mbi 42 gradë, ndoshta 44 në termometër, por nëse shënon 44 termometri, me zakushin. Shtoj edhe një 6-7 gradë. Pra kapet 50 gradë. 50 gradë në ta shohim El Evropa tash se duket si ku janë tipike këto lloj temperature? 50 gradë unë shikoj ndonjëherë ende nga Katari, nga ku shikoj hartën në në verë. Në fakt, do na duhet të mësojmë me këto lloj temperaturash, pasi çdo vit që kalon ne kemi më të shpeshta këto goditje të nxehtit afrikan. Ka ndodhur edhe më parë që të merret, do të thënë Europa jugore e gjitha, por deri shumë rrallë në Europën qendrore, ndërkohë çdo vit kemi të paktën 2 valë të nxehtit, sepse edhe vjet kemi qenë në të njëjtat kushte, madje më shumë se sa në pjesën jugore, në perëndim dhe në zonën qendrore, është shënuar 37, pra 37 gradë Celsius. Për Gjermaninë, Poloninë, por edhe për brigjet veriperëndimore janë temperatura me një periudhë persreti 100 vjet, që të mos se unë jam statisticiane, pra, dhe mund ta them këtë vlerë, sepse sa herë përmend këtë 100 vjet është një gjuhë që politikanët e përdorin aty ku nuk duhet në fakt. Çfarë duhet theksuar dhe për të qetësuar që të gjithë, domethënë ato që kanë ndërmend të udhtojnë. Ndryshe nga valet e nxehtit të 2003 që ishte fatale dhe zjati të paktën 7 ditë ku temperaturat në çdo ditë vinin vetëm duke u rritur deri në ditën e 5 dhe më pas e 6 pasoi një rënje të lehtë. Kjo valet të nxehtit është afat shkurtër. Kemi vetëm 2 ditë Polonia, Gjermania, tërhiqet vala drejt Francës, pra Franca dhe Spanja marrin pjesën më të madhe, po. Nga e enjte e premte ashtu në diel, por jo më lart se sa të enjten tjetër, pra këtë të enjte të premte presim 24 gradë në brigjet mezetare të Francës dhe Spanjës, por jo më lart se të enjten tjetër presim të paktën 15 gradë më pak. Pra me shumë vështirësi do të shënoj maksimume 30 gradë Franca edhe Spanja, dhe kjo është paradoksalja, por edhe bukura e kushteve të motit që në një periudhë pesditore t'i kalon nga skaj në skajin tjetër. Është interesante gjithashtu që në shumë nga këto hotelet në, po themi, në Evropën qendrore nuk kanë kondicioner ftohës, sepse nuk kanë padur. Kjo është një ndryshim i klimës që ka filluar të ndodhë, pra, edhe shpesh e gjen veten vështirësi kur i kap një valë nxehti e tillë rrallë. Mirë, faleminderit Tanja. Ndërkohë, përpara se të kalojmë te Kris Martiro, më thon nga regjia, sepse jemi në pritje të zotit Meta në konferencën për shtyp, mbasi është momenti tani për të lidhur me Klementina Cenkollarin, sepse më pas ajo do të jetë në presidencë, të japim kohë pra që edhe të ndjeki presidentin nga afër, kështu që do donim vërtet të lidheshim me të për të mësuar shkurtimisht se çfarë presim nga kjo dalje e presidentit Meta pra në këtë konferencë
themi të pazakont në orën 8, megjithëse ka qenë një më përpara, por që duket që e preferon zoti Meta herët në mëngjes. Do ta ketë ditën përpara me sa duket dhe mirë bën, sepse nëse duhet mësuar diçka, ta mësojmë që herët në mëngjes. Politikanët në shumë vende të botës frekuentojnë emisionet e mëngjesit, jo për se ne jemi në një emision mëngjesi, por realisht e bëjnë për shkak se vendoset agenda për të gjithë ditën dhe nuk ka vend më të mirë për ta bërë këtë se sa herët në mëngjes. E vërtetë është. Shohim nëse kemi Klementinën. Kemi dot Klementinën? Po Okej, nuk e kemi dot. Mirë, ndërkohë që Klementina bëhet gati dhe do ta kemi në lidhje shumë shpejt, lidhemi atëherë me Kristin për të marrë të tjerat lajme nga sporti dhe informohemi sërish me të. E kam Kristin në linjë, shikojmë? Po, Kristia ku je? Atëherë linja për ty dhe na informo. Mirë, rikthehemi me aktivitetin më të rëndësishëm që zhvillohet këtë vit në botë, është Kupa e Amerikës. Uruguay triumfoi në super sfidën e grupit C përballë kampionëve në fuqi kilit dhe rëmbeu njëkohësisht vendin e parë të renditjes. Bardekal 30 fitore nëpërmjet sulmuesit të Paris Saint-Germain Edinson Cavani, i cili realizoi në minutën e 82 golin që i mundson Uruguayt një përballje më të favorshme në 1/8. Japonia humbi mundësinë e artë për të kualifikuar si një nga skuadrat e treta më të mira të grupeve, duke barazuar 1-1 me Ekuadorin. Ky rezultat i jep mundësinë Paraguayt për të kaluar në raundin tjetër, me vetëm 2 pikë të fituara, ndërkohë që mes 8 më të mirave është edhe përfaqësuesja peruane. Nga Kupa e Amerikës do të kalojmë tani tek Kupa e Afrikës, atje ku është vijuar me ndeshjet e radhës në grupe. Bregu i Fildisht mposhti 1-0 Afrikën e Jugut, duke marrë kështu 3 pikët e para në grupin D, po aq sa Maroku, Tunizia dhe Angola ndan nga 1 pikë pas barazimit 1-1 në grupin E. Atje ku renditja kryesohet nga përfaqësuesja e Malit, e cila mundi thellë 4-1 Mauritanian. Mbrëmjen e sotme zbresin në fushë për herë të parë dhe skuadrat e grupit F, atje ku ndodhen Gana dhe Kameruni. Olimpiada dimërore rikthehet sërish në Itali, eksaktësisht 20 vite pas Torinos në vitin 2006, do të jetë Milano ajo që në vitin 2026 do të organizojë lojrat olimpike dimërore. Qyteti italian që do të zhvillojë lojrat së bashku me lokalitetin e famshëm malor të Cortinës, fitoi sfidën ndaj Stockholmit duke siguruar 47 vota kundër 34 të suedezëve. Në Cortina janë zhvilluar lojrat olimpike dimërore edhe në vitin 1956. Lajmi u prit me gëzim të madh nga i gjithë ekzekutivi italian. Një super gol apo një gafe portierit kundërshtar. Pamjet që vinë nga gjysmëfinalja e Kupës së Malajzisë janë të pabesueshme, teksa skuadra amike shënon në minutat shtesë një gol nga mesi i fushës duke çuar ndeshjen në kohën shtesë dhe më pas kualifikohet nëpërmjet 11 metrëshave. Padyshim, kjo mënyrë kalimi në finale është për librat e rekordeve. Tani do doja t'ju lija në shoqërinë e disa pamjeve mjaft interesante që vinë nga ligat inferiore në kampionatet e huaja. Ky është një trend, një risi që ka nisur fillimisht në Kosovë, është një truk i arbitrit që kryhet ndaj një prej futbollistëve. Me këto pamje argëtuese ne kemi ardhur në fund të informacioneve sportive dhe për ditën e sotme. Faleminderit Kris, shumë e bukur ishte, ëh? Ngriu gjakun futbollistët ndërkohë mirë. Faleminderit Kristi për informacionet. Mirë, shumë mirë. Tani ndërkohë që presin të dalin në publik të zotit Meta, shkëputemi shumë pak, do ju lëmë shoqërinë e fotove të inditë më parë dhe rikthehemi këtu sepse kemi të ftuar që na presin gjithsesi. Pra kemi një program të mbushur ende deri në orën 9 panqëri do të jemi së bashku. Patjetër, kemi pyetur sot se çfarë vajzat mund të bëjnë më mirë se sa djemt, ju mund të ktheni përgjigje në Facebookun e A2CNN, ju mirëpresim atje. E për ta provuar këtë në një farë mënyrë, kemi dy vajza sot, njëra është ministra e arsimit, Besa Shahini do të jetë me ne pas pak minutash, edhe gjithashtu sot Arneta Mula do të vi nga Prishtina për na treguar për historitë e saj në ngjitjen e disa prej majave më të larta të botës. Ndjekim fotot, kthehemi pas pak.
Kthehemi dhe njerë këtu në Dita Jonë, në ekranin A2 CNN, zënë zotrinj. Jemi duke ndikur live zhvillimet që ndodhin sot në mëngjes, të papritura si që njoftuan edhe mbrëmjen e dieshme, po zoti Meta do të mbajë një konferencë për shtyp ku ai do të flasë, do të shpjegoj edhe arsyet e kësaj konferencë. Ta dëgjojmë. Kam dekretuar shfuqizimin e dekretit 10.928, datë 5/11/2018, për caktimin e datës zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore dhe anullimin e datës 30 qershor 2019 si ditë e zhvillimit të zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore në Republikën e Shqipërisë. Kjo vendimmarrje veç të tjerave synonte që t'u krijonte palëve një mundësi reflektimi dhe hapësire për të dialoguar për një zgjidhje në funksion të interesit kombëtar dhe agjendës së përbashkët europiane të Shqipërisë. Në veçanti, kjo iniciativë synonte të ndihmonte përpjekjet publike për dialog të kryeministrit Rama, i cili kishte shkruar 7 letra të gjata publike kryetarit të opozitës zotit Basha. Por në mënyrën më zhgënjyse, në direktivat e tij, Kuvendi miratoi një rezolut parlamentare nëpërmjet së cilës i bënte thirrje të gjithë institucioneve shtetërore që të mos zbatonin dekretin e presidentit të Republikës, edhe pse ky dekret ishte botuar në fletoren zyrtare, duke qenë i detyrueshëm për zbatim nga të gjithë, përfshirë këtu edhe Kuvendin e Shqipërisë. Ditën e dieshme, në kolegjin zgjedhor u shqyrtua kërkesa e një partie politike kundër një vendimi të KQZ-s që e pegonte atë të çregjistrohej nga zgjedhjet tashmë imagjinare të 30 qershorit. Kolegji zgjedhor vendosi rrëzimin e kërkesëpadisë së kësaj force politike për t'u regjistruar nga këto zgjedhje imagjinare. Vendimi marrëdhje nga kolegji zgjedhor ka të bëjë vetëm me marrëdhënien e partisë ankuese, alate e Partisë Socialiste dhe Organizatës Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, që kanë vendosur të zhvillojnë një proces të paligjshëm në 30 qershor. Të nderuar qytetarë, Presidenti i Republikës, nisur nga dezinformacionet e shpërndara qëllimisht në media, e gjen në vend të sqarojë se në këtë proces, kolegji zgjedhor nuk mund të shqyrtonte as pak vlefshmërinë e dekretit të Presidentit të Republikës, pasi një tagër të tillë nuk ja njeh kushtetuta. Institucioni i Presidentit të Republikës nuk është thirrur nga kjo gjykatë zgjedhore si palë në proces. E përjedhoj, vendimi marrë nuk mund të prodhoj asnjë efekt juridik, qoftë për dekretin ashtu edhe për anullimin e datës së zgjedhjeve. Në zbatim të nenit 145, 155, 156, 158 të kodit zgjedhor dhe rregullave të kodit të procedurës civile, vendimi i dieshëm i kolegjit zgjedhor ka efekt vetëm për kundrejt palëve në proces dhe vetëm për atë çka është vendosur midis këtyre dy palëve. Pra, midis Organizatës Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe aleatit të Partisë Socialiste. Vendimi i dieshëm i marrë nga kolegji zgjedhor është një truk procedurial për të justifikuar politikisht paligjshmërinë e veprimtarisë së Organizatës Socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe është një përpjekje e dëshpëruar për të ndërtuar një operacion propagandistik brenda dhe jashtë vendit për të anatemuar indirekt vendimin e kreut të shtetit, por kurse ky është një operacion i dështuar pasi nuk prek as pak vlefshmërinë e dekretit të Presidentit të Republikës. Është e qartë që ky vendim i kolegjit zgjedhor, i orkestruar dhe i paralajmëruar prej kohësh, është marrë në kushtet e presionit dhe shantazhit politik të mazhorancës. Të nderuar qytetarë, gjithçka që u pa dje ishte një jemi ndërkohë duke ndjekur këtë dalje publike pra të Presidentit të Republikës, ku natyrisht besoj do të jetë e gjatë, paktën si mësuar në daljet e tij në këtë orë të para të mëngjesit, por që gjithsesi do t'ju mbajmë të azhurnuar nëse do të ketë vërtet një deklaratë që ja vlen të përmendet dhe të informojmë teleshikuesit. Patjetër që tani kemi mbajtur gjithë këto shënime të 5 minutave të para që presidenti foli, sepse ka zgjedhur pra për të lëshuar disa mesazhe. Për disa prej tyre ne do të pyesim edhe ministren e Arsimit, Besa Shahinin, cilin e kemi sot këtu në studio.
Mirë Dita, mirë mëgjes, mirë se kena ardhur. Faleminderit edhe për durimin ndoshta për këto improvizimet të minutës fundit, por që jemi duke transmetuar në kohë reale gjithçka që ndodhi që ka interes për publikum, aq tepër në këtë situatë pak të rënduar, duhet thënë. Kështu që vërtet faleminderit. Po me që jemi këtu, besa ti si e ke nuk do të them shijuar, por përjetuar këtë krizë politike që ka kapur Shqipërinë këto muajt e fundit. Më ka qenë pak e papritun që do të arritej këtu, për shkak se unë kam qenë vazhdimisht duke i vëzhguar zgjedhjet dhe kam qenë e përfshime edhe përpara në procesin zgjedhor si shoqëri civile, ose duke shkruar diçka për organizatat e ndryshme për cilat punoja, ose duke qenë tamam vëzhguese zgjedhjeve. Do thotë që ti e ke një përvojë me zgjedhjet në Shqipëri? Kam një përvojë me zgjedhjet në Shqipëri në 2009, në 2013 edhe pak në 2015. I kam pa nga afër dhe ajo që më kalon përshtypje si vjet është që në 2013 dhe 2015 ideja ishte që është mbyll një proces në Shqipëri ku secili cikël zgjedhor kontestohej nga pala humbse. 2013, 2015 dhe 2017 një farë mënyre i vendosën në konkludim këtë tranzicionin cilin kalon të Shqipëria dhe demokracia shqiptare. Dhe u vendos që nëse zgjedhjet organizohen në mënyrë të rregullt, pala që i humb zgjedhjet e pranon rrinë në opozit deri në momentin tjetër kur i fiton zgjedhjet. Kjo që më ndodhet tani për mua është pak e çuditshme dhe është jam shumë i zhgënjur me thënë drejtën, për shkak se jemi në një moment ku Shqipëria do duhej të shihte përpara dhe të ndërtonte të ardhmen e vet. Ngjarjet që kemi pa, protestat, dhuna, e cila realisht nuk është populli nuk është pjesë e saj. Domethënë nuk po e shoh që njerëz të cilët i takojnë maturantët, studentët, mësuest që kanë halle të tjera, kanë provime, po merren me gjëra të jetës së përditshme, ata nuk po marrin pjesë në këtë, si më thon, dramën, teatrin që po zhvillohet her pas herë në Tiranë. Por pamjet e dhunshme po transmetohen nëpër kryeqytetet e vendeve evropiane që duhet marrin vendim për Shqipërinë dhe ne sot e kemi domethënë një situatë ku po e përqojmë një mesazh që nuk është ai reali i jetës në Shqipëri. Shqipëria sot është shumë më mirë, mirë po e përqojmë një mesazh shumë më të keq se sa disa vite përpara. Disa njerëz bien dakord me ty, disa njerëz të ishin shumë jo dakord me ty që është shumë më mirë Shqipëria. E shikoj që ankohen vazhdimisht. Megjithatë, ti ke qenë pjesë e proceseve zgjedhore, ke vëzhguar ato si shoqëri civile, e kishe vënë re këtë pjesë që u zbulua, po themi përmes përgjimeve të prokurorisë që publikoi Birn, që ka edhe një po themi skartier të dytë, një botë nëndeshme të zgjedhjeve, ku marrin pjesë edhe aktor publik ndonjëherë, por në celular. Si u ndjeve ndaj këtyre përgjimeve? Si një gjë e parë që do të heqim gjitha dilemat si që vendojmë për këtë temë, nëse ka patur ndonjëherë keq përdorim, keq menaxhim të zgjedhjeve, dikush duhet të dënohet për këtë gjë. Do të thonë s'ka kurfar dilemash për këtë pikë. Është një proces i cili nëse nuk organizohet siç duhet, e humb besimin e qytetarëve. Problemi me këto përgjime është sepse përgjimet janë gjithmonë indicie, nuk janë fakte. Dhe nëse indiciet kanë ekzistuar prej vitit 2016 apo 2017 apo kur ishin marrë këto përgjime, dhe prokuroria e ka hetu deri në fund, dhe deri sot nuk ka dalë me diçka konkrete, i bën që faktet nuk kanë qenë ato që të mund të ndërtohet diçka mbi indicje. Dhe kush jemi ne që nuk vetëm që i ka hetuar, më duket se prokuroria nuk i ka hetuar fare në fakt. I ka lënë pa hetuar, po si është e mundur që të nuk është pavajsi për ta, në opinionin publik. Si është e mundur që mos të hetohet diçka që është kaq serioze për 3 vite. Kjo është për mua shumë e çuditshme. Unë jam e bindur që i kanë hetuar dhe nuk kanë gjetur asgjë. Përndryshe, çfarë prokuroria është, do të thonë, çfarë kanë bërë deri tani. Kjo është që ngrenë të gjithë në fakt. Edhe fundit e treta që dua të them për këtë gjë është që 2009 ka qenë një proces ku, domethënë, ato që kanë vërtetuar edhe Odir Osebeja që ka qenë vëzhguese, ka patur keq menaxhim të gjithë procesit zgjedhor. Pra kam parë tamam keq menaxhim të procesit zgjedhor, i cili ka reflektuar në rezultatet e zgjedhjeve dhe pastaj ka kriju krizën e 2009-s në atë kohë. Unë nuk e di për çfarë po flasim sot, për shkak se Osebeja Odiri, që është organizata më serioze që vëzhgon zgjedhjet, nuk ka dalë me një deklaratë që thotë që ka patur keq menaxhim të zgjedhjeve në këto procese të fundit. Ndaj unë jam pak konfuze sa i përket kësaj. Kemi një përgjime që janë indicie, janë hetu, ju po thoni nuk janë hetu, por besoj që janë hetu se si mund prokuroria të mbajë diçka të tillë. Nuk gjen diçka konkrete që të konkludojë diçka. Dhe sot jemi në një pikë ku përdoren këto për nxitje të një debati sepse bëj fjalë zëm për një mësues i cili ka ministre juve, cilit i kërcënohet vendi punës, ai e ka fituar këtë punë ndoshta me provim, siç hyn ata me testim si mësues, dhe thuhet që të hënën ai duhet vërtetoj që familja e tij ka votuar e gjitha për Partinë Socialiste. Unë po të isha në vendin tuaj nuk do të kisha dashur që këtij mësuesit ti diktohet vota, sepse e gjithë procesi nuk ka nevojë të ta predikojë këtë mësim, është i bazuar tek zgjedhja e lirë e njerëzve, që duket sikur dhunohet, e shtrembrohet përmes këtyre herë joshje, herë blerje, herë kërcënime.
Tani, absolutisht është ashtu si thoni ju, dhe mësuesi është do të jetë komplet edhe apartijak sa i përket punës që i bën brenda shkollës. Natyrisht mund të merr pjesë në fushata, mund të jetë ideologjikisht i përcaktuar, po puna që bëhet në shkollë janë mësues më të mirë që do të shkojnë në shkolla. Arsyeja pse ekzistojnë portale mësues për Shqipërinë është pikërisht që të mos ketë mundësi një parti politike që vjen në pushtet të vendosë kush janë mësues që vendosen nëpër shkolla. Shpesh kanë prodhuar në të kaluarën jo cilësi, ndaj është vendosur portali që më të mirë të shkojnë në shkollë. Ajo që di unë është që mësues nuk mund të largohet nga shkolla për çfarë do arsye tjetër përveç nëse ka ka shkaktuar ndonjë dëm shumë të madh për mirëqenien e nxënësve ose ka bërë ndonjë shkelje të madhe në shkollë. Po s'ka nevojë ta heq, mjafton një herë kërcënimi se. Që këto domethënë nuk po e kuptoj se si mund të thuash që këto janë kërcënime që pastaj mësuesi largohet, nuk mund të largohet nga mësues nga shkolla, përveç në raste kur bën shkelje të rënda. Dhe sistemi është i krijuar pikërisht i tillë që të mos ketë lëvizje të mësuesve varësisht prej ndryshimit të frymës politike që vjen përkat. Me qemi këtu tek tema të arsimit. Kemi maturën shtetërore, e cila u zhvillua dje në mos gaboj? Testi fundit u zhvillua dje. Ka patur akuzat forta nga Partia Demokratike, se mos nga zonja Vokshi, e cila ju bën dhe ju me përgjegjësi për faktin të daljes së tezës së ekonomisë dhe gjëra të kësaj natyre. Ju si do t'i përgjigjeshit asaj? Nuk është vetëm zonja Vokshi, kanë qenë edhe 2-3 eksponentë tjerë të Partisë Demokratike dhe një i Lidhjes Socialiste për Integrim. Nuk e kuptoj pse një gjë kaq teknike si testi i maturës, që në vende tjera nuk diskutohet, bëhet kaq politike dhe politizohet deri në këtë mas. Nëse një mësuese ose mësues që është ideologjikisht i djathtë dhe vendos që ta cënojë këtë proces duke nxjerr 2 orë, 1 orë, 2 orë pasi që ka filluar testi, një foto dhe t'ja çoj Sali Berishës ose zonjës Vokshi, atëherë s'kemi çfarë bëj kësaj pune. Do thënë, testi nuk ka dalë në asnjë moment para se të administrohet, pas administrimit, kur janë hap testet, nëse një mësues që ka mbajtur celularin e ka çuar një foto, nuk kemi çfarë t'i bëjmë. Ajo që nuk është e qartë nuk është se çfarë përfiton Besa në këtë rast apo Partia Socialiste nga nxjerrja e tezës. Kështu që unë nuk e kuptoj se çfarë është politike këtu në... Tani, që shpjegoj pak për testin si vjet. Është ndërtu në formatin e testit PISA, ku nuk matën thjesht njohuritë e nxënësve, ato që i kanë mbajtur mend gjatë vitit 10, 11 dhe 12 në shkollët mesme, por matën aplikimi i njohurive në mënyrën se si i bëjnë ata. Pra, në gjuhë shqipe, për shembull, gjuhë shqipe dhe letërsi, do të lexohet një tekst shumë i gjatë, një faqe A4, dhe pastaj pyetjet janë për të nxjerrë kuptimin, për të ndërtuar diçka mbi atë tekst. Nëse teza është botu nga zoti Berisha në ora 11, dhe 1 orë pasi që ka filluar testimi, dhe gjoja se dikush është mundu të ndihmojë nxënësve në klasë, nuk ka shans, nuk ka mundësi, për shkak se është punë individuale e nxënësit maturant. Nuk ka përgjigje të saktë, pra. Nuk është A, B, C, D, e qartë. Nuk ka domethënë ti duhet ta abstrahosh mbi këtë temë, do të nxjerrësh temë. Ndihmosh dikujt, pra nuk mund të kopjohet. Kjo është e para dhe e dyta është bërë edhe një ndryshim shumë rrënësor në korrigjimin e testeve, e cila një pjesë bëhet në mënyrë të digitalizuar, kështu që jemi duke përmirësuar procesin vazhdimisht. Derisa të mërimi një pikë ku i gjithë testi edhe administrohet në mënyrë digjitale, kemi me pas gjithmonë këto akuza dhe kundër akuza, po unë jam e qetë për shkak se e di që procesi ka qenë i administruar më së miri deri tani, nuk ka qenë e mundur të kopjohet. Nxënës që janë zënë me telefona celular, se kemi pas secilin test në zonat të caktuara, 2-3 nxënës që janë zënë me telefona celular, ata janë penalizuar me një herë, do të vendosin penalizime shumë më të repta për vitin tjetër, sepse është pjesë edhe edukimit të rive, që nuk mund të kopjohet, domethënë mos tento të kopjosh. Tani penalizimi është që thjesht nuk mund të futet në këtë provim tani dhe futet në vjesht, që i bën që e hup 3 muaj, 4 muaj. Po jo, e hup mundësinë të aplikoj për universitet në afatin e parë. Është dënim boll. Është dënim boll. Jo, do ta bëj dënimin më të madh, për shkak se unë kam studiuar në Kanada, kam studiuar në Gjermani. Arsyeja pse ne nuk kemi kopjuar nuk është pse kanadezët dhe gjermanët janë më të mirës dhe më të drejtë dhe më me integritet se shqiptarët, është për shkak se dënimi është që ta heqin të drejtën e arsimit. Do thënë, nëse kopjon, shkon shpejt dhe nuk merresh më me këtë gjë. Prandaj s'ka plagjatura. Prandaj s'ka plagjatura dhe nuk ka kopjime. Ndaj këto dënimet nuk janë që të dënohet një nxënës specifik, po thjesht që të edukohet rinia, se kjo nuk është një praktikë e cila duhet të praktikohet. Për të kthyer në situatës politike aktuale dhe të zgjedhjeve për kryetarën e bashkisë, pak të flasim për Tiranën, sepse me sa di me zotin Velia ju keni patur marrëdhënie pune edhe më parshme apo jo. Si shikoni këtë rikandidim të tij të dytë?
Me Rionin kam punu prej viti 2007-2008, kemi qenë pjesë një jetës organizat, unë atëherë punoja në Gjorgji, bëjë një hulumtim atje, dhe Rioni punonte në Timișoara, në Rumani, bëjë një studim për sektorin privat atje. Super kurioz dhe shumë punëtor. Qysh atëherë më patlanë shumë përshtypje, mënyra se si ajo arrin të integroj gjëra që mëson nga fushat e ndryshme tek puna që e bën. Dhe të njëjtën e kam pa që ka zbatu edhe kur ka qenë ministër që kam mbulu rinin, dhe i ka vendosur, me thënë, disa nga politikat të cilat ne sot i zbatojmë sepse rinia ka kaluar te Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, dhe puna që ka bënë në Bashkimin Tiranë, sidomos për qytetin, është e padiskutueshme. Domethënë nuk kemi çka të diskutojmë për punën që është bërë këtu, për shkak se Tirana është transformuar rrënjësisht. Unë nga që kam marrë mjaftueshëm shpesh në Shqipëri, por nuk kam jetu këtu, e kam pa transformime, se kur jeton këtu nështë edhe nuk i vren këto ndryshimet e herpashershme. Po nëse vjen herpasher, i sheh që Tirana është transformuar dhe plani që ka Rioni për 4 vjeçarin e dytë, për mua është një plan i cili absolutisht duhet të mbështetet dhe të realizohet. Një gjë e fundit që dua të them, sa i përket shkollave, se aty kemi edhe punën e përbashkët sot. Në zona rurale, po zvoglohet numri i nxënësve sepse po vinë zakonisht nëpër zona urbane, në Durrës, në Tiranë, në qytete tjera. Ndaj, në zona rurale kemi pak nxënës për shkollë, ndërsa në zona urbane, sikur Tirana, kemi shkolla me 2 turne për shkak se po rritet vazhdimisht numri i nxënësve. Plani për të ndërtuar 17 shkolla në Tiranë, që të ta zgjidhin përfundimisht këtë problematik, për mua është një plan që duhet të mbështetet dhe duhet të jepet mundësia Rionit që të bëjë këtë, ta realizoj këtë plan realisht në 4 vjeçarin. Pra, midis tjerave arsyeja për ty është edhe realizimi i 17 shkollave të reja në qytet. Absolutisht, dhe kam pasur që ka ndodhur me shkolla që janë rindërtu kohëve të fundit, janë shndërruar me të vërtetë në qendra komunitare, nuk janë vetëm shkolla për nxënësit, po bën plot aktivitete pasdite, përdoren nga gjithë komuniteti, nga gjithë lagja, sepse Tirana ka pak hapësira publike ku mund të luajnë fëmijët ose mund të qëndrojnë të moshuarit. Shkollat e rindërtuara po shndrohen në qendra komunitare. Kështu që kjo është e rëndësishme që të bëhet në sa më shumë zona dhe në sa më shumë shkolla që janë planifikuar të ndërtohen. Megjithatë, kjo garë, nëse mund ta quajmë garë të zotit Veliaj, i cili ka përballë natyrisht kandidatin e bindjes, por që nuk ka përballë opozitën e vërtet, pra atë me cilën duhet të përballësh edhe nëse do të fitonte, pastaj do të shihonte dhe atij besoj si fitore, do të thoshte që vërtet fitova, mbasi sigur që ai e ndjen mungesën. Duket një fitore, mesa as fitore nuk duket, sepse duket si një lojë e cila dihet tani më që në fillim se cili do të jetë fituesi. Nuk ka, po themi, ethe. Pikërisht, pra mungon diçka. Ethet e një garë elektorale që ma merr mendja sa i merituar do të ishte fitimi i Bashkisë së Tiranës në këtë mënyrë. Tani jo vetëm Tiranë, po gjithkund, po na mungojnë kundërkandidatë. Për shkak se gara është shumë më interesante edhe nxjerr ide shumë më të mira nëse ke një kundërkandidat të fortë përpara, me të cilin edhe thjesht bën këtë garën që të shohim se idetë e kujt janë më të mira. Nëse kjo do të thotë që fitoria është legjitime apo jo, nuk ka kurfar diskutimi. Do të thonë ti nuk mundesh me vendos se si të vazhdosh tutje, nëse rregullat e lojës kanë vendosur me u ndryshu një anshëm për një grupi. Pra, nëse opozita ka vendosur të vetë përjashtohet nga parlamenti, gjë të cilën unë prap nuk e kuptoj, se nuk është një punë sikur të punosh në bankë që nëse t'pëlqen puna shkon dhe jep dorëheqje dhe bën një punë tjetër. Ke dalë në zgjedhjet, kanë votu njerëz, ke marrë përgjegjësi ndaj tyre dhe nëse vendos me një moment të tërhiqesh, kjo është problem për ata që kanë vendosur ta bëjnë këtë gjë. Ata e kanë parë si një sakrificë sublime nga ana e tyre për hatër të demokracisë. Është problem se nuk bëhet në këtë formë. Do të thonë, nuk është punë e zakonshme dhe nuk mund të quhet sakrificë. Pra, nëse opozita që është vetë përjashtu, ka vendosur mos marr pjesë në zgjedhje, kjo nuk do të thotë që duhet i gjithë vendit të vuajë nga kjo dhe duhet të ecin përpara të mbahen zgjedhjet e 30 qershorit. Por, dua të nënvizoj prapë edhe një herë, këto është edhe ju, që po na mungojnë gjithsesi kundërkandidatët në shumicën e bashkive ku s'ka. Që kur ka ardhur në kryet Ministrisë së Arsimit, nuk ka qenë e qetë situata, u përballet shumë shpejt me protestat e studentëve, cilat frymëzuan shumë. Do ta them fatkeqësisht ju gjenden në një pozicion të antiherojit në atë moment atje, edhe pse s'kishte të bënte me ty personalisht. Megjithatë, çfarë mund të themi tani 6 muaj më pas, mbas protestave, mbas paktit, a do të rinisin ato protesta në rast se këta studentë, sepse ata kanë drejt. Ti e di që ata kanë drejt, ne e dim gjithë që ata kanë drejt dhe meritojnë një arsim siç do duhet ishte në 2019. Çfarë mësimesh kemi nxjerr nga pakti për universitetin?
Një pjesë premtimet tona janë realizu dhe kjo po më jep shpresë që do t'i shohim deri në fund edhe pjesën tjetër. Pra, protesta e studentëve e tërhoqi vëmendjen jo vetëm të Ministrisë së Arsimit që e ka pasur gjithmonë, por të gjithë qeverisë. Dhe kjo i dha një shtytje shtesë. 2.3 miliard lekë të reja u ndan për subvencionimin e bursave dhe të tarifave, kështu që u ul pak bara financiare e arsimit të lartë. Se studentët që thanë realisht është po paguajmë shumë për cilësinë që po e marrim, se vetvete 30.000 lekë ndoshta nuk është shumë për një familje të zakonshme në Shqipëri. Ndaj kjo pjesë u mbyll, u adresu pak cilësia arsimit, ne e bletëm qasjen në bibliotekën elektronike, ka qasjen 1 milion artikuj, revista shkencore, libra akademik, që është e domosdoshme nëse studentët duan që ta përmirësojnë pak edhe produktin, dhe në cilësinë e eseve, detyrave të kursit dhe tjerë. Aty ka edhe kurse për mësimin e gjuhës së huaj. E domosdoshme për shqipfolësit sepse nuk jemi shumë në përbot, kështu që nëse duam të lexojmë, të mësojmë më shumë nga ato që prodhohen jashtë Shqipërisë, është e rëndësishme ta dimi një gjuhë të dytë. Kërkuan përfaqësim dhe transparencë, e bëm portalin transparencës ku botohen pas here të gjitha vendimet financiare, i ndryshuam anëtarët e bordeve përmes një konkursi të hapur dhe i mundsuam studentëve që ta përzgjedhin një anëtar. Akoma duket që ka abuzime me disa fonde, nga që kemi parë në qendresa lëvizja qytetare, ka pasur qendresa qytetare, ka pasur një sondazh. Ende disa universitete shpenzojnë shumë për security, shpenzojnë shumë për automjete, për mobilje, e tjerë miliona, ndërkohë shumë pak për kërkim shkencor. Një gjë që e pash, që më lap mua për shtypje dhe pastaj kërkova më shumë informacion, ishte shpenzimi i lartë për naftë. Po ajo nuk ishte për makina, ishte për kaldaja. Kështu që u qetësova pak. Po, dhe kjo është e rëndësishme, ajo që kam lamu për shtypje te kjo, ishte që, okej, ne nëse po i publikojmë atëherë vendimet financiare të universitetit, do të jenë shumë më të zbërthyera, se nëse thot naft, neve na shkon mendja makina dhe thonë, okej, këta po keq menaxhojnë, ndërsa nëse zbërthet dhe shohim që 80% është shpenzuar për kaldajen, atëherë tërhiqemi dhe themi, okej, po se duhet të ketë nxemje, ngrohje në dimër. Pjesa që ka mbet, që duhet gjithsesi ne të bëjmë i bashkë dhe ta çojmë deri në fund. Erioni këtu i bëri konviktet, filloi rikonstruksionin e tyre. Njëjtin model e kemi marrë dhe po e bëjmë në për qytete tjera ku ka konvikte. Ne i ndajmë një buxhet Tiranës, po gjithë buxhetin tjetër që kemi pas të planifikuar për arsimin e lartë po e çojmë te konviktet. Duhet që të prekim të gjitha kampuset universitare, po kjo do të merr pak më shumë kohë. Universitetet na kanë sjellë projekte, tani po e shohim në mënyrën më të mirë për ta financuar. Është instrumenti financiar që ka qenë përpara për rrugën Thuman Kashar, një pjesë do t'i vijë në dispozicion të universiteteve, kështu që po e shohim mënyrën më të mirë për ta shpenzuar këtë instrument financiar, dhe karta e studentit. U realizu përmes Bashkisë Tiranë, pra e bëm një partneritet me Bashkinë Tiranë, nga që universitetet e kishin të pamundur ta realizonin këtë gjë. Po e shohim modelin, po e shohim mënyrën se si është realizu këtu, që ta bëjmë gjithsesi edhe për universitetet e tjera, për studentet e tjerë, që viti i ri akademik 15 tetorit të gjejmë me kartë të studentit. Duhet t'i mbledhim pra gjitha energjitë që ta çojmë tutje deri në fund paktin, për shkak se është me të vërtet një plan shumë i mirë që do të përmirësoj cilësinë e arsimit të lartë në afat të mesëm. Ndoshta ndryshimet duke vrejë më njëherë, vrejë ndryshimin konvikt natyrisht, nuk vrejë ndryshimin cilësi të arsimit. Por gjithsesi janë hapa të nevojshëm që të arrijmë aty ku duam të jemi. Dhe e fundit fare, deri ku shkojnë ambicet tuaja në politikë? Jeni shumë e re, jeni ministre, pastaj? Nuk kam ambicjen politikë në vetvete, kam ambicje të bëj gjëra. Kështu që edhe këtë post tani që kam detyrën e ministrës, po e shoh si një mundësi për të realizuar 2-3 gjëra në fushën e arsimit. Unë mendoj që me gjithë shka kam pa dhe gjithë studimet që kam po deri tani, e dim se çfarë duhet bëhet për një vend të vogël, për vendet shqipfolëse që edhe Kosova dhe Shqipëria janë mjaftueshëm të vogla, çfarë kanë bërë vendet si Finlanda ose Estonia, që flasin një gjuhë të veçantë, dhe kanë përmirësuar arsimin në masë të madhe. Pra modele ka? Modele ka, kështu që ideja është nëse i kam studiu mjaftueshëm dhe e di se si mund të aplikohen, pse mos provojmë që t'i bëjmë deri në një masë të caktuar edhe këtu. Ne të urojmë sukses në punën tënde, kjo ndikon mbi shumë të rinj shqiptar, familje sigurisht. Besa Shahini, Ministri i Arsimit, zonën Zotrin, do të kemi rast tjetër në studio, shpresoj të ftojmë këtu. Faleminderit. Faleminderit që ishit me ne. Mirë, ndërkohë të dashur miq, përpara se të kalojmë në publicitet dhe për të vazhduar me ritmin e emisionit, të kujtojmë se konferenca për shtypje e presidentit Meta tani më ka
avaruar, ka qenë mund themi një përballje, por gjithsesi jo me deklarata të forta nga ato që ne prisnim. Ai ka deklaruar ndër të tjera që nuk pengoi zgjedhje partijake, askush nuk do t'i shmanget përgjegjësive brenda dhe jashtë vendit, ta dini se i vetmi institucion që vendos datën e zgjedhjeve është presidenti dhe mos prisni nga asnjë ambasador të thotë këtë që them unë. Sikur të mos marr pjesë opozita, e ardhmja europiane do të ishte e pasigurt. I ka quajtur dhe zgjedhje imagjinare presidenti Meta më shumë se sa një herë në fakt dhe e ka quajtur një proces të paligjshëm atë që po ndërmerret në 30 qershor. Dhe kur shpyetur nëse do të dorëhiqej, Meta është përgjigjur që ky institucion nuk i përket Metës, nuk do të kthehet ky vend në Tirani dhe bashkë do të kemi, bashkë do të jemi deri në 24 korrik të 2022-shit. Mirë, pokeri politik vazhdon, ne do të vazhdojmë programin zonën zotri, kemi ndërprerje shumë të shkurtër këtu, një tjetër vajzë nga Prishtina do të vi, është nga Peja, në origjinë por vjen nga Prishtina sot, do të jetë me ne Arineta Mula, e cila ka ngjitur majat më të larta të botës. Kthehemi pas pak. Sërish së bashku tani në bisedën e fundit e emisionit tonë dhe nëse ju pyesnim nëpërmjet Facebooku se çfarë gratë mund të bënin më mirë se burrat, me sa duket një gjë është e sigurt që e bëjnë dhe ne do t'ja u demonstrojmë të shumë mirë, sepse të ngjisësh, të kesh si qëllim të faktën të ngjisësh 7 majat më të larta të botës, ndërkohë që 6 mos gaboj tani më i ka bërë, është pikërisht Arineta Mula, alpiniste që vjen nga Kosova, e cila e ka realizuar pikërisht këtë ngjitje dhe planifikon shumë dhe shumë të tjera, kështu që ne kemi sot në studio, duam të mësojmë më shumë prej saj, ta njohim më nga afër këtë vajzë e cila duket që nuk i trembet asgjë, as lartësive, madje gjithmonë e sfidon veten në çdo ngjitje që bën, kështu që falenderojmë vërtet që ka ardhur enkas nga Kosova për emisionin ton dhe vërtet faleminderit dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për juve. Arinet, ne nuk publiku shqiptar nuk të ka njohur aq shumë sa publiku në Kosovë të njeh tani më, por ti nuk je e re në moshë, por nuk je e re në alpinizëm. Na trego pak si filloi kjo historia jote me ngjitjet. Tash gjithmonë kur e mendoj se kam fillu, asnjëherë se kam menduar që kam marrë deri në këtë pikë me vendos vetë qëllimin për shembull me përfundu 7 muajt më të larta në 7 kontinente, që është një prej projekteve që zakonisht alpinistët kanë dëshirë me bo, jo për shkak ndoshta shumë vështirësive të majave, por më shumë është kjo udhëtimi nëpër kontinente të ndryshme sepse po njeh njerëz edhe i sheh kultura të ndryshe. Po gjithsesi edhe secila ekspedit deri më tani që kam përfunduar 6, se më kam mbetë edhe një për me përfundu krejt kështu si projekt. Gjithçka ka fillu me një ecje në vikend në Prishtinë me shoqën time malsoren. Edhe veç më tha çka kemi bu këtë vikend. Kështu që ishim në atë kohën që punojshim së bashku prej të hanës deri të premten. Edhe nuk ka pas ndonjë qëllim fillim. Po prej momentit parë, ecjen e parë kam pas në Sejnov, është në pjesën, domethënë, perëndimore të Kosovës. Ka qenë një ecje shumë e lehtë, dikon 6 orë, po jam di shumë mirë. Edhe prej atij momentit për një vit me rresht, unë çdo vikend e kam pas domethënë të rezervuar për me i vizitu malet e Kosovës parë. Thua ishte një dashuri e shpejtë me pra nuk është diçka nga familja, nuk është diçka që kishe bërë, se ti po më thua ishe në moshë pune kur dole me këtë shoqen për herë të parë. Po. Bile dhe punën më është dasht me lonë me një farë forme se kur fillova më marë pak më seriozisht me alpinizmin, atër më dasht me lonë, dhe më thonë edhe punën. Mund të na thuash çfarë profesioni kishën përpara? Kam studiuar shkencat politike dhe kam bërë më shumë punë administrative. Okej, kështu që komplet ndryshe, pra me sa duket ajo zyra tani besoj do të duket si jo e ngushtë, po. Tani është problemi që nuk mundesh me funksionu dhe nuk mundesh me punu brenda. Një zyra është të paktën nuk e shoh veten, edhe pse sa do i dashuroj këto letrat. Po jeta ka ndryshu shumë. Pastaj çka ka ndodhur diçka tjetër është që në Kosova tash me krahasu me shtetet tjera na e dim që është e vogël në madhësi. Po me të vërtet ka shumë gjana që mundem me bo. Me që nuk kishim mundësi dhe s'po kemi shumë mundësi me udhëtu tash për shkak liberalizimit vizave, po unë mendoj që Kosova ka vende tepër të mira turistike, që edhe unë ende nuk kam mujt me vizitu deri tash. Kështu që qa ndodhi që unë fillova me dashuru vendin tema shumë, fillova me shku në Nalësi edhe me i pa vendin tema ndryshe. Kështu që ka një numër shumë të madh që tash veç se po shtohet shumë njerëzve të cilët po dalin në natyrë në Kosovë, edhe ki gjithçka
Pastaj kemi edhe Shqipërinë që nuk ka nevojë dhe shumë. Cila është arritja jote e parë, suksesi yt i parë? Flasim vërtet në rang profesionist apo kur ti the ja dola, është medalja ime e parë, apo nuk e di si mund të përkufizohet më ishte. Ka qenë 2015 kur klubi Alpin Prishtina ka organizuar ekspeditën e parë në ngjitje matnal, që është në 4810 metra. Edhe për herë të parë i fton edhe vajzat, kemi qenë 3 prej Kosovës për herë të parë, edhe kemi ngjitur në Korrik 2015. Kur aty nuk jam dalë edhe kam ngjitur me sukses majën, unë kam pa që do i vendosi vetit kështu nga një qëllim gjithmonë pas ngjitjes së në Mali, ka qenë gjithmonë pastaj ku kam shku pas asaj. Kështu që mendoj që ajo ka qenë arritja më e madhe në kuptimin që nuk kam ditë as si me i përdor pajisjet alpine. Ka qenë hera e parë, i kam ble, domethënë në Chamonix, ku është vendi ku gjithçka fillon prej aty. Edhe e kom pa që nga njëherë nuk do të thotë me qenë ekspert për me dash diçka, po është diçka për brenda që të shtynë dhe të motivon. E pastaj me kalimin e kohës në këto male tjera ku është kërkuar më shumë eksperiencë, më shumë përvojë, këto janë shku me kohën edhe tash ka më shumë se 5 vite. Që tash i ditë gjitha pajisit po mendoj që Mont Blancu ka fillu gjithçka me Mont Blancun. Pastaj ka qenë po ashtu dhe Matterhorni në 2016, ku edhe me ngjitjen me sukses të Matterhornit, që është një nga ngjitjet më teknike në Zvicër, e kam filluar nga ana e Zvicrës dhe kam përfunduar aty. Pas që ngjita me sukses, pastaj edhe u pranova në këtë ekspeditën e Everestit, që është ekspedita e parë në Kosovë që ka qenë në 2017. Shumë gjëra mund të mësosh, duke ngjitur në male. Po çfarë është ai përjetimi atje? Se është tjetër send nga gjithçka, domethënë zhurma nuk ka, zëra nuk ka, po flasim biseda, çfarë shkon në përmend kur je aq lart? Ndoshta po flasim 8000 metra lartësi në rastin e Everestit. Po. Është diçka shumë interesante që me kalimin e kohës kanë filluar me ndryshu dhe pikpamje ndaj maleve. Nuk po i shoh tash si obligim se përpara kam menduar që duhet me qenë gjithçysh e fortë dhe duhet me ushtru për me shku me ngjit një mal. Po tash më kanë ndryshu krejt pikpamja. Çka do të thonë kjo, kur po ngjitem në mal, tash po i shoh gjanat pak më ndryshe. Edhe pe ndjej malin ma shumë. Çka shë ma nalt, normal që trupi, domethënë fizikisht do të jesh gjithçysh shumë ma e lodhën, për shkak mungesës oksigjenit, pastaj krejt ato janë shenjat e, domethënë duhet të aklimatizohesh, po prapë sot që mund të qëndrosh shumë ma shumë në lartësi, prapë ndjen lodhjen. E ki aspektin mental që të mban gjithmonë të fortë, edhe shumica e ngjitjeve në këto nalësi është 70% mentale, ndërkaq 30% sepse ti e di që ka njerëz që kanë mbetur aty, sidomos kur flasim për Everestin, duhet t'i kesh kaluar ata që nuk kanë arrit dot me zbrit, dhe ti e di që kjo është midis tjerave, nuk përjashtohet edhe fakti që nuk zbres më prej malit. Edhe mbetëm atje, edhe mendërisht pasaj, është një betejë, apo jo? Mali që më ka po mu me kuptu jetën time, është që po mundona maksimum për me shiju jetën, e kur e shijon jetën maksimum, andej nuk mendon për vdekjen. Kështu që nuk ka mendu për vdekjen, sigurisht që për me shku në ekspeditën e Everestit ose në ekspedita tjera, duhet ta merresh parasysh që ka rreziqe dhe mundet me ndodhë gjithçka. Po kur ti ndihesh mirë, edhe kur na e bojmë ato që ka dojmë, sigurisht që nuk mendojmë për anën negative, veç mendojmë për pozitive. Kështu që gjithçka është bukur, kur shkon në altë, sigurisht që kemi mendu vetën poshtë, ku ishe poshtë edhe ku mbri në altë, është një farë tritet vetbesime, edhe tritet ky pasioni që ajo të bu, sepse është një arritje. Ka shumë vajza si ty, sepse ne jemi përpjekur, morëm shkak ka shembull yt, edhe siç e kuptove kemi pyetur dhe televizionistë, do lexoj disa edhe të komentojmë të bashkë disa nga komentet që na kanë sill, çfarë ka diçka ose na përmendin diçka që gratë mund të bëjnë më mirë se sa burrat. Kështu që duke qenë se ky duket në pamje të parë, një profesion që është shumë mashkullor, jam kurioze, ka vërtet vajza si ty që të kenë dhe sukses dhe të arrijnë vërtet maja të tilla, e flasim për Everestin, për Kilimanjaron, janë majat më të larta në botë. Po, mu më pëlqen që për shembull tash po flas për Kosovën, ka shumë vajza që vetë se jemi disa që kemi filluar në 2015 si që cega dhe për Mont Blancun, po tash janë shumë të tjerë të cilët janë motivuar dhe shumë vajza të reja që i kemi në Kosovë.
E kemi Mrikën, tash një vojzë shumë e re, e cila është i bodha ajo Seven Summits, dhe tash sapo është ardhur dhe ajo prej Denalit. Është mirë me i po, domethënë, vajzat që janë të bo një punë të mrekullueshme, sepse jemi mësuar në Kosovë vetëm djemt me i po në alpinizëm. Jo vetëm Kosovë. Është diçka, jo vetëm Kosovë, por edhe gjithkohë, po tash po flas për Kosovën këtë po. Po gjithsesi është diçka për vajzat që kemi qëndrueshmërinë shumë të madhe, kom po në krahasim me djemt dhe vajzat. E kemi një qëndrueshmëri të madhe dhe besoj që jemi më të mira në organizim, më falni. Kështu që gjithçka nganjëherë shkon edhe ngjitja në mal për shembull, shkon me pas organizimin e mirë, me pas ekipin e mirë, po gjithsesi edhe atë pasionin. Me jemi këtë organizimi, Armin do të lexoj disa edhe nga komentet, për shembull Zamiri thotë kur duhen bërë disa gjëra në një kohë, gratë janë gjithmonë më të zonja dhe më të aftat, është pikërisht ai organizimi që thua ti, duhet të bëjnë shumë gjëra njëkohësisht. Dikush tjetër, Afrodita thotë unë do thoja që të bëjnë gjithçka. Dikush tjetër thotë janë ato që bëjnë jetën, lindin jetën, pra edhe po të qoftet me lënë. E kam vënë në kuzhinë. Po mirë. Jam kurios. Mbasi ke ngjitur 6 nga 7 majat më të mëdha të botës. Këto janë pra secila për secilin kontinent. Të duket një botë e vogël apo një botë e madhe? Më duket një botë e madhe që ende nuk e njoh as 5% e saj. Kështu që me ngjit malin nuk është ka pikpamje të ndryshme për njerëzve të ndryshme. Mu që më ka ndodhur, unë po shkoj po buna shumë më e vogël, se nuk pe njoh botën. Në secilin udhtim që po shkoj, secilin njeri që e takoj, ka shumë njerëz që bojnë gjëra të jashtëzakonshme, po të cilët nuk i publikojnë sepse ashtu vendosin, sepse mendojnë që e respektojnë shumë atë lirinë dhe nuk dojnë të komentohen për të tjerëve. Derisa jemi na pjesa jonë që çka do të bëjmë, ne dëshirojmë me i publiku se unë dëshiroj me i motivu njerëz, edhe me po që ka mundësi, s'ka lidhje prej nga vjen, s'ka lidhje që nuk e ke pas askën familje, do më thonë që u marrë me alpinizëm, po nëse me të vërtetë dënë diçka, dëvim për kushtim, determinim edhe organizim të mirë, kështu që për mirë qëllimi. Tek familja, besoj që për njëri që i ka vënë vetes qëllim të ngjisi 7 majat më të larta të botës, besoj që edhe në jetën private, personale, duhet të ketë pak hapësirë, sepse gjithçka duhet dedikohet atje, përgatitja fizike, gjithçka tjetër që sjell ky sport. Si është jeta jote private? Pa hyrë në detaj natyrisht, po. Sa e kuptojnë njerëzit që të rrethojnë pikërisht këtë qëllim tënd dhe këtë pasion tënd dhe të lënë hapësirën tënde që ti të bësh? Për shkak se po i bëj këto aktivitete sportive, sigurisht jeta ime private, muj me thonë që është jetë e shoqënisë, ma shumë se sa e familjes. Familja jeton në Pej, derisa unë jetoj tash 11 vite në Prishtinë, po e kam një shoqëni shumë të mirë, jemi të gjithë vrapus, vrapoj bashkë me KTRA, Kosova Trail Running Association, që çdo mëngjes i kemi vrapimin bashkë, kështu që jemi si familje. Dhe si fillon, sigurisht që çdo ekspedit kërkohet që ti me qenë gati edhe fizikisht, e kështu që vrapimin e kam si prioritet, nuk ushtrej diçka tjetër përpos vrapimit. Edhe kjo është jeta, nëse unë nuk dalë mëngjes që nuk ndodh, do më thonë jeta e më është vrapimin mëngjes. Pastaj gjitha ato tjera. Kështu që kjo jeta private, me thonë është jetë publike për të tjerët, sepse të tjerët kanë boa dhe vazhdojnë të më motivojnë edhe të më shtyjnë ato qëllimet e mia. Kështu që kjo jeta jam është vrapimi. Doja të shikonim kur në momenti faktin që edhe BBC në faqet e saj të udhëtimit ka mbuluar historinë tënde, e ka lidhur edhe me shtetin kosovar dhe me historinë e Kosovës e pas luftës e gjithçka tjetër. Në një farë mënyrë ti e bër një lloj fytyre, një lloj prezantimi i kombit edhe i shtetit. Ja ku shikojmë pra vajza kosovare që ngadhnjeu mbi Everestin në këtë rast, edhe është një galeri e tërë me foto që BBC-t ka kushtuar në këtë. Po kemi të disa foto të tjera, sepse doja të flisja pak për të kam parë që flet me nxënësit në shkolla, të kam parë ishim në një TEDx talk në Prishtinë, pra ti e ndjen tani që je një shembull e njerëzit duan të dëgjojnë prej teje. Çfarë mendon se ti dëshiron të thuash aty? Këto organizimet, do më thonë këto prezentime që po i bëjnë për shkolla, jam të i bo edhe për fëmijët, po njëkohësisht edhe në për universitete. Gjithmonë e marrë shembull për shembull në universitete, sepse unë tash kam marrë prej PS, kam ndryshu jetën time, kam kalu Prishtinë. Të një nga shkollat në Kosovë. Këto për ndrysh është shkolla fillore Dardania në Pej, ku jam shku edhe kam shkry në qytetin e lindjes. Këta janë nxënësit. Gjithsesi krejt kanë dëshirë me dëgju
për natyrën, me dëgju për pajisjet, edhe është diçka që gjithmonë ju them që ju duheni me i motivu dhe prindrit e juj që me thonë, unë po du në vikend me dalë dika në natyrë, edhe me ndryshu këtë mënyrën e jetesës. Mënyra e jetesës unë menoj është vetë sporti. Tash malet nuk janë sport, po është një farë aktiviteti që unë mendoj që familjet edhe gjithë është mirë me kriju mundësim për me dalë sa më shumë në natyrë. Ka ecje të lehta që mundën gjithë me i bo. E sa i përket universiteteve, gjithmonë e them atë shembullin se unë vetë isha studente, në 2007 kam kalu prej Pejës, qytetit Pejës në Prishtinë. Prishtina më ka ndryshu komplet jetën, sepse ndoshta edhe kjo që s'kam jetu, do më thonë, ofër familjes, po e kam gjetë vetë vetën, e kam kriju rrugën. Edhe ky qyteti me kulturën më shumë me njerëzit. Është një jetë shumë ma dinamike, se sa Peja. Është një qytet ndërkombëtar Prishtina në shumë aspekte, po. Kështu që gjithmonë ju them që keni mundësin, kështu që shfrytëzojeni mundësin që me i arrit për pos shkollimit, po me i arrit edhe me pas diçka tjetër që të motivon të paktën me uzgjun më ngjez, që shikoj në vrapimin. Ndjekin ndërkohë dhe video që BBC ka publikuar, pra duke treguar edhe portretin tënd. BBC-a është një histori me BBC-n që është ardhur dhe më është bërë një histori e veçantë për mua. Jam guid malore në këto Peaks of the Balkans, dhe më thonë është një lidhje e shtigjeve malore mes Kosovës, Shqipërisë dhe Malit Zi, e që unë e grupet e udhëheqi. Kështu që një prej tëre ka qenë një gazetare, e cila besoj që një farformë është impresionu me Kosovën, me Shqipnin dhe Malin e Zi, edhe ajo ka vendosë që me vendosë, dhe më thonë, me publiku një historie. Pra ti e pate si tush kliente për qymë, ishte njëra ndër vajzat që i bëri këto piks dhe pastaj i zgjoj interes tek ti. Faktikisht, tash për përmendi Virtyt Gacaferi është një prej atyre njerëzve që bën shumë për turizmin, edhe ai ishte që ma ka dhënë, do më thonë, grupin dhe e kishte thirrë gazetaren, Debora Huso, me qëllimin që të bënte diçka ma ndryshe. Të krijon të një histori, do më thonë që vendosi që kanë dhe fotot e tua. Ajo vendosi që ta bënte në këtë formë, sepse ishte tepër e çuditur dhe mahnitur me një farforme me krejt çka ka Kosova. Po ka bërë një punë mjaft të mirë, sepse ka thurur historinë tënde personale, të familjes tuaj, të Kosovës si natyrë tani, e Kosovës si vend, si histori në përgjithësi, që është diçka shumë mirë. Po, doja të pyesja edhe për faktin që në disa prej fotove të tuat, kur ti je në maj, të shikojmë herë me flamurin kombëtar, herë me flamurin e shtetit Kosovës, ti i mban të dyja pasaportat, apo jo? Po. Të është dashur që ta kesh edhe këtë. Edhe shqiptar, po. Ka qenë pika, tash ju tregoj që ka qenë pika që unë kom dashur edhe me lom për shkak të pamundësisë Seven Summit, se nuk është punë e lehtë. Njerëz mendojnë që kur shohin fotografinë në maja, ata veç mendojnë si sukses, edhe një farforme të duar trokisin për suksesin, por nuk e dinë që ka një punë tepër të madhe prapa kësaj. Çka ka ndodhur me kohën, domethënë e kanë bërë një kërkesë tek ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, zotri Mendjosi. Pra, për shkak se Kosova nuk njihet. Pra, në Rusi, në Argentinë ti ke pas probleme të mos pranimit në këto vende me pasaportë kosovare. Për atë arsye edhe nuk e disha si me fillu këto, kështu që e kom bërë një kërkesë edhe unë e falenderoj shumë zotrin Mendjosin, po ashtu edhe presidentin e Shqipërisë, i cili jo veç mua, po ka edhe raste të tjera, do të thonë që i ka pajis me pasaportë shqiptare, edhe na e dim sa jemi të gëzuar për ato, se sigurisht për juve ndoshta se kur e ke diçka nuk e din edhe shumë vlerën, po për me pas pasaportën shqiptare me të vërtet është një shtys shumë e madhe, kështu që udhëtimin e parë kam pas në Rusi, edhe mbaj mend me shumë emocion jam shku me këqyr, a ku marr vizën apo jo këtu në Tiranë, ka qenë viza e parë, sepse Elbrusi është në Kaukaz edhe gjendet në Rusi. Maja më e lartë në Evropë. Në Evropë, maja më e lartë në Evropë është Elbrusi që e kam përfunduar vjet. Kështu që gjithçka filloi prej vjet në këto udhëtimet, pastaj Aconcagua në Argjentinë ose Indonezia, po ashtu. Ti ishe në Kilimanjaro gjithashtu, ajo është maja më e lartë e Afrikës. Jo aq e lartë krahasim me ca të tjera, por më e lartë në atë kontinent, apo jo? Po, është më e larta, nuk është diçka teknike, njihet si më e lehta ndër këto Seven Summits, po ka qenë një ndër prej eksperiencave më interesante. Në 2016 jemi shku si grup 21 persona nga Kosova. Aty nuk të duhet viza sepse vizën e merr në arritje. Ka qenë interesant, mali i parë me atë nalësi, po jam di mirë sigurisht, kështu që
Interesant me Seven Summits është që pasi e përfundova Everestin, unë i kam vendosur qëllim Seven Summits, e që zakonisht njerëz fillojnë me i bo majat e tjera, nga me ulta me lehta. Po unë e vendosa Everestin. Kasi mos ta krysh këtë. Atëre, objektivi i 7 është cila maj? Vinsoni është në Antarktik. Kur e ke planifikuar? Është sezona 9-10 janar. Tani? Po është në këtë vit. Për këtë vit. Po është pak, do më thonë, kosto është shumë e lartë, se që na gjithmonë ndihemi keq për këto, po me që është pjesë e projektit duhet të realizohet. Po mirë, arritë dhe majën e 7. Arritë objektivin tënë. Po pastaj? Keni dëgjuar për K2 ose K2? Edhe? Kemi dëgjuar, po të mund na shpjegosh pak për televizionin. Nëse keni dëgjuar, atëherë është mali që njihet për vështirësinë dhe është një ndër prej malit. Para 2 ditë dhe më ka ndodhë kjo që unë e kom gjetë vetën të shiku ma shumë informacion për K2-shen. Është gjitja një mali dërma i vështiri, do më thonë në botë, që njihet për vështirësi, në Pakistan. Në Pakistan. Dhe kjo është diçka që sigurisht këtë vetë jo, po nëse pas Seven Summits, mendoj që do t'jetë kjo. Pra është një ambicie që kërkon më shumë. Arini da të rish në shtëpi, në një zyrë komode, orari 8-4 puna, të dalish mbas dite me shoqet. Vrap se jo. Një gotë verë në datë, jo, këto nuk quen, Gjithmonë e kom këtë problemin që me të vërtetë munona me jarit gjitha. E kom një shoqni shumë të mirë që e bëjmë këtë jetën normale. Që të djekësh nga mbrapa ty, duhet kesh shumë fuqi kjo kuptua. Po, unë ju kërkoj falje publikisht si familjes dhe si shoqni se nga njëherë nuk muj me jarit krejt. Edhe ka njëherë unë e di që po i brengosi me këto gjitjet e mija, edhe këto që ka e thash për K2-shen e di që... Shumë mirë, te për K2-shen dhe A2-shen e në regull. Të mendoj mamin është të këshyrë në Google, sigurisht. Po, gjithmonë ka diçka pak ma shumë, po ajo është si ëndër e jamja, që mundet më u realizun kuptimin e shkuarjes, po se si do të bëhet, do të shofi në vazhdim edhe besoj që do shihemi përsëri deri atëherë. Po pra, do të mbështesim fort edhe do ta pasyrojmë natyrisht arritjen tonë. Vërtet faleminderit që ishe me ne. Arineta na ke bërë krenar për mënyrën se si na ke përfaqësuar në këto majë, kështu që unë të uroj shumë sukses edhe K2-shin e K3-shin në past. Edhe juve, inshallah ju shoh shumë shpejt me fotografi në malet e bukura të Shqipërisë, edhe pse jo të Kosovës. Na po na sfidon, po na sfidon. Në shumë qej. Mirë, faleminderit vërtet që ishe me ne. Mirë të dashur, mi jemi në fund të emisionit tonë, ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju, tash që po mendohem, kishim 2 vajza nga Kosova, por linjën do t'ja kalojmë tjetër vajzë nga Kosova. Po, Alba Alishani gjithashtu, ajo është e Kosovës dhe e Shqipërisë, po ajo do të jetë me ditarin e orës 9 këtu në A2CNN, zonën zotrin ne ju lëmë të deri nesër në orën 7, mirupafshim, e qofshim mirë. Ditë mbar, mirupafshim.